Përshëndetje nderuar miq, ditët kanë kaluar, ja kemi takuar sërish në rrëfimin tonë të fundjavës, ku sërish për gati një orë gjysmë do të qëndrojmë me një personazh mjaft interesant, ashtu siç bëjmë çdo fundjavë. Nuk do t'ja prezantoj cili është, do të ndjekim fillimisht një foto të fëmijës tij dhe më pas do të rikthehemi në studio. E pra ja bëhet pikërisht fjalë për këtë foto, ku i ftuari im ka qenë fare i vogël me motrën e tij. Të nderuar miq, kam nderin dhe kënaqësinë që në studio së bashku me ne këtë fundjavë tjetë regjizori i njohur zoti Kastriot Çipi. Kënaqësi që jeni në studio me ne. Kënaqësi është e imja. Vërtet keni mbaruar për regjizur, keni pasur disa role të vogla si aktor, po në fakt kohët e fundit keni qenë një nga zërat më potent të debateve që u bëhet në lidhje me teatrin kombëtar. Po, jemi detyruar të merremi me gjëra që nuk i përkasin direkt profesionit ton, sepse qeveria na ka vështirësuar jetën. Kënaqësia ime do ishte që tani të isha në një studio teatri apo në skenë duke bërë prova, nuk ka qenë kurrë vokacioni im që të merrem as me ligje, as me opozita publike. Por në këto kushte, kur është bërë pothuajse e pamundur të merresh me teatr, duhet të luftosh për të drejtat e tua, për hapësirën tënde krijuese, edhe për t'i vënë kufirin qeverisë. Qartë. Ne do ndalim pak më vonë faktet në këto problematika të fundit, në të cilat ju keni qenë mjaft i angazhuar kohët e fundit. Do të bëjmë një rikthim në vitet tuaja të para të fëmijës, ashtu si e nisëm faktet edhe me këtë foto, sepse vetë formati i emisionit është një rrugtim në jetën tuaj. Këtu jeni fare i vogël. Këtu jam 2 vjeç. Ndoshta në Lulishten mbrapa Skënderbeut, në Lulishten e famshme, ku bëhesh ku shkonin të gjithë për të bërë fotografi. Keni lidhur qytetin e Tiranës. Po, në Tiranë, atje kishte gjithmonë fotograf të gatshëm. Që rini gati. Po. Keni lidhur qytetin e Tiranës paçka se babai juaj në origjinë nuk është nga Tirana, është nga familjet më të njohura të Gjirokastrës. Babai im po është nga Gjirokastra. Ata kanë ardhur këtu si refugjat, të themi, sepse për shkak të luftës ata humbën biznesin e familjes, një hotel që kishin në Tepelen, u dëmtua dhe shtëpia nga bombardimet. Pastaj ndodhi që për shkak se ishin të lidhur me lëvizjet antifashiste, kanë qenë kandidat për internim, kanë qenë të mbyllur në kalan e Gjirokastrës, dhe fjala që ishte përhapur atëherë ishte që të gjithë ata që ishin në atë moment të mbyllur, se ishin familja komplet, nuk është se ishte marrë një individ që ishte ekspozuar më shumë. Ai që ishte më i ekspozuar ishte Xhaxhai që ishte partizan. Dhe legjenda e familjes thotë që ata ishin të gjithë kandidat për një kamp përqendrimi diku, jo vetëm familja ime, kuptojmë, të gjithë ata njerëz që ishin mbyllur në kala. Dhe dikur një ballist, me sa duket Gjirokastrit, ka bërë një akt që po ta di emrin do ta falenderoja publikisht, i ka lejuar natën të dalin. Edhe këta kanë ikur pastaj, nuk e di dhe sa njerëz të tjerë kanë qenë përveç familjes sime. Kanë ikur, si më thënë, me natë të ikim nga Gjirokastra. Vetëm të shpëtojnë? Po, sepse nuk e dim se ç'na ndodh po të kthehemi atje, pastaj kanë ardhur në Tiranë, këtu kanë marrë banesa me qira. Është rasti të themi që nuk kanë zaptuar Troje. Se nuk hiqen dot paralele midis lëvizjeve të popullatës para lufte apo para vitit 90 me lëvizjet pas vitit 90. Dhe nga i momenti janë vendosur në Tiranë dhe nuk kanë kthyer më në Gjirokastër. Me sa duket babai juaj u ndje mirë me mikpritjen tiranase, se dhe bashkëshorten e tij e mori origjinë nga Tirana. Po, kanë pas marrëdhënie të shkëlqyera, madje edhe për rrugicën ku ata kanë pasur këtë shtëpinë me qira. Ata kishin, babai im nuk jeton më, po për sa ka qenë gjallë, më ka folur gjithmonë me respekt. Kanë pasur marrëdhënie të shkëlqyera me të gjithë banorët e asaj mahalle. E cila duhet thënë që ishte mahalla e nënës time. Domethënë nuk ishte e njëjta rrugë, po ishte e njëjta rrugicë, po ishte e njëjta mahallë. Edhe mamaja juaj vjen nga një familje, po kaq e njohur ndoshta, sa dhe familja e babait, por nga qyteti i Tiranës. Mamaja ime është edhe ai një fis apo një familje me probleme? Shiko, mamaja ime nga prindet e saj është zela nga babaja dhe Tafaj nga Tirana. Zelet natyrisht që ishin autoktonë prej vitesh në Tiranë, Tafaj akoma më të vjetër. Me sa di unë, ata kanë dokumentacion që provon vazhdimsinë e tyre në Tiranë mbi 350 vjet. Ime më ka qenë, të themi pak e trembur në atë kohë, se po flasim për shumë vjet përpara, pra kur unë kam qenë fëmijë. Nëse në familjen e madhe të Timeti kishte komunist, ish partizan, edhe ata që ishin komunist kishin dashur të bëheshin komunist, po s'kishin arritur dot të bëheshin komunist. Këtej nga ana e nënës, nga familja e nënës, po madje edhe nga fisi, s'kishte pothuajse asnjë komunist. Madje një daj nënës ka bërë burg.
Ka bërë burg me ato gjyqet që bëshin atëherë, me 2 dëshmitarë falc, dileshin 10 dëshmitarë. Ku sajoj një alibi. Dilin 10 dëshmitarë që thonin të vërtetën, por pa rëndësi kishte sepse ishte vendosur. Ai duhet hynte në burg sepse ai kishte bërë gabimin e madh që kishte mbaruar jashtë Shqipërisë, në Graz të Austrisë. Kishte bërë gabimin tjetër që kishte mbaruar me medaljari, dhe gabimin e tretë final që ishte kthyer në Shqipëri. Në këtë moment ai ishte një objektiv që duhej goditur si shumë të tjerë intelektualë që dihej që nuk kishin simpati për komunizmin, edhe komunizmi për të hapur rrugën e vet i pastroi më njëherë. Qartë. Madje kur unë kam marrë vesh këtë gjë, kam pyetur Timati, kam thënë që si ka mundësi që ti u martove me një grua që kishte një njoll të vogël në biografi. Dhe ai më tha, kam pyetur. Kam marrë leje. Tek partia. Po patjetër. Ka shkuar, ka deklaruar që është kjo, po a mund ta marr? Si? A mund ta marr? Po patjetër duhet të merrte leje, patjetër. Po nisur nga kjo, unë logjikoj, sepse ka pasur edhe disa detaje të tjera më vonë lidhur me këtë dajën e nënës, që regjimi ishte plotësisht i vetëdijshëm që ai ishte i pafajshëm. Qartë. Sepse me sa di unë, ka një histori shumë interesante ky daja e nënës, në kohën që ka qenë në burg. Ai shfutur më njëherë në burg, më njëherë pas luftës, që në 45-ën. Në kohën që ishte në burg, qeveria kishte vendosur që të themelonte klubin e futbollit Partizani. Daja e nënës ka qenë Hakita Faj, ja përmendim emrin. Ka qenë futbollist. Dhe me sa duket ka qenë futbollist i mirë. Dhe stafi që do të krijonte ekipin e Partizanit, duke qenë një ekip që krijoi nga e para, nuk mund të zgjidhte nga sistemi zinxhiri se nuk ekzistonte sistemi zinxhir. Pra do bëhej si thuaç me mjaft hua. Do zgjidheshin lojtarët më të mirë nëpër klube të ndryshme. Dhe ky ishte zgjedhur trajner dhe kishte bërë gati, si thuaç, mos gaboj ka qenë Loro Boriçi. Kishte bërë gati formacionin. I thot atyre kolegëve të vet ngushtë që më ka ngelur i pambuluar pozicioni i mesfushorit të djathtë. Atëherë i thoshin Alla, i djathtë, nga Ala, italian, që ansor të janë thoshin Alla. E kishin shqipruar. Po. Dhe ata i thonë që vetëm filani është i përshtatshëm. Ata shkojnë takojnë Petrit Dumen, i cili ishte sponsori, në thonjsa, i klubit Partizani, brenda stafit Ministrisë Mbrojtjes. Po, sepse mbante Ministria e Mbrojtjes. Edhe i thonë që formacionin e kemi pothuaj gati, po kemi problemin e filanit, të Akita Fajit. Edhe ai i thotë të shoh dosjen, edhe flasin. Jargonin e Tiranës në atë kohë thuaj ka ftofjen mushkni. Domethënë biografia e keqe që i del njoll po ta kalosh në radiografi. Dhe konfirmohet ky arsyetim ose ky dyshim që kam unë, që qeveria ishte e vetëdijshme që gjyqi kishte qenë fals. Sepse Petri Dumja, mbasi e studion dosjen, i thret prapë në takim dhe i thotë që i thoni që vetëm të luaj, të dalim kampion si vjet, se në fund vitit ai është i lirë. Do t'ja heqim njollën. Po. Dhe këta të lumtur, shokët e vet, shkojnë me vrap në burg ta takojnë. Edhe këta mendojnë që po jepin një sijariq. Po. Që për 6 muaj duke luajtur futboll, do kesh trajtimin ushqimor, që në vend varfër ishte problem edhe trajtimi ushqimor, edhe mbaron. Ai ziu ndërkohë shkruante letra në burg, kërkonte pafajësi. I drejtoi gjithë instancave. Mirë, po duke qenë burr me shumë karakter, ai i thotë, ju po më thoni që unë do vi me kokë të qethur. Do më sjelli autoburgun në stadium. Do luaj, do marri prapë autoburgun, do më sjelli prapë në Biruc. Jo, i thotë, kjo nuk bëhet. Ose jam me faj dhe do ta vuaj deri ditën e fundit burgun, ose dal i pafajshëm, jo i falur. Duhet dal si i pafajshëm, dhe nëse dal si i pafajshëm, luaj edhe me Pukën, edhe me Ersekën. Nuk ka nevojë të luajë në Tiranë. Dhe nuk e pranoi. Nuk e pranoi dhe e bëri burgun deri në fund. Tjetër gabim i tij ky. Po, mund ta gjykosh nga pikpamja pragmatike, mund ta quash gabim. Ishte kosto për të. Ishte kosto, pa ishte burr me karakter. Me parime. Burr me shumë dinjitet, burr i rrallë. Ai i cili, ku di unë, mua më vjen vetëm mesazhe pozitive. Pati ndonjë tjetër, ndoshta goditje nga ky qendrim që mbajti? Jo, ai e bëri burgun deri në fund. Okej. Medaljen e arit e mbajti diku në shtëpi dhe filloi të punonte bojaxhi kur doli nga burgu. Ka punuar bojaxhi derisa ka dalë në pension. Bojaxhi është shumë e bukur në fakt. Po. Shumë interesante. Dhe çdo të diel vinte takonte gjyshën time, nënën e nënës, i veshur me kostum, me këpucë që i shkëlqenin, me një kapele që i shkëlqente, me një paraqitje që nuk të thoshte asgjë të bënte me profesionin që ai bënte. Ishte e pabesueshme. Kur unë e shikoj isha fëmijë.
Dhe dia që ishte qenë bëja gjithë, thosha nuk është e mundur. Ndërkohë, ju thatë vetë, ishte një për fëmijë. kujdesur, për paraqitjen e vet, për pastërtinë, Ishte ajo çka ishte së brendshmi dhe reflektoi si jashtë me sa duket. E ju ishte një fëmijë dhe ndoshta nuk e dini se ç'ndodhte. Jo, nuk ma thoshte njëri këtë gjë. Dëgjoni bisedan tek prindrit tuaj, ndoshta tek këtu ka për veshje diçka. Prindrit e mi kanë qenë jashtëzakonisht kujdesshëm për të mos bërë jo biseda politike, po asnjë lloj debati në syt tonë. Ne kur nuk e kemi ditur, unë dhe motra, që fëmijët tanë, që falni prindët tanë mund këtë pasur kontradikta. Qartë. Por, në kuptimin ideologjik kanë qenë të dy censorët tanë, madje nëna më shumë. Për shembull, nëse unë dëgjoja radio italiane apo jugoslave, ishte nëna që vinte më thoshte ule zërin ose fike fare. Nëse shikoja televizion, po ashtu programe jugoslave italiane, gjithmonë më thoshte mos bëj mohabet me njëri, ç'të duhet ty, po pse e ke antenën lart, po hiq atë drejt antenën të shpëtojmë. Kurse i mat, sigurisht donte që unë të isha i matur, që të mos flisja, si thua, pa dogan, por më tepër kishte këtë shqetësimin që më thoshte mësimet kur i bën ti, se unë vit në shtëpi dëgjoj vetëm duke parë televizor, duke dëgjuar muzikë në radio. Edhe e përdorte si të thuash si karrot dhe si kërbaç këtë punë e televizorit kur isha i vogël. Që më thoshte nëse s'ke bërë mësimet ose vin në shkollë dhe marr vesh që ke marrë një notë keqe, gjithë javën s'ke televizor. Do dënohesh. Po, patjetër, dënim do rish në tomën tënde. Ju jeni rritur në një lagje pak a shumë fakt të njohur diku përballë Polikumit në Unas, Politeknikumit që ishin mësuar ti thonin Polikumit dikur. Aty kanë kaluar 10 vitet e para tjetës. Domethënë aty prindët e mi janë vendosur më njëherë mas martesës dhe ne kemi ikur nga ajo lagje kur unë kam qenë 10 vjeç. Ka qenë një lagje fantastike për të qenë fëmijë. E jashtëzakonshme. Domethënë unë mendoj veten jashtëzakonisht me fat që kam qenë atë lagje, nëse e krahasoj sot me mënyrën si po e kalon fëmijërinë i mbir, më dhimbset. Nuk ka shanse të ketë aventurat që kishim ne në atë lagje. Ne shumë afër vendit ku unë banoja, pallatit ku unë banoja, fillonte menjëherë braka. E cila sot nuk ekziston më. Atëherë vetëm që ka qenë, por ka qenë masive. Ka qenë mahall i mirëfillt. Nuk e di se sa mi banor ka pasur, por ka qenë e madhe. Braka prezantonte një pikturë që kontrastonte me gjithçka që servirte televizioni. Ishte një realitet krejt tjetër. U sarri për shembull nga ajo lagje erën e blozës o xhakëve të lagur nga shiu, ose të blozës që kullonte nga tubat. Kishte një erë shumë të veçantë dhe nga gjatë gjithë ato banesa atje një katëshe ngroheshin sigurisht me dru zjarri, siç ngroheshin gjithë shqiptarët, por duke qenë një katëshe ishte më e ndjeshme. Era, unë kam qenë në shkollën fillore Migjeni, ka qenë në një rrugicë afër rrugës Fortuzi. Po, i përkiste asaj zone. Dhe çdo ditë për të shkuar dhe për të kthyer nga shkolla, unë kaloja mes përmes brakës. Dhe braka, siç u thash, prezantonte gjithçka që kuadri i njeriu të ri të socializmit nuk ishte. Unë për shembull në klasë të parë kam pasur një shoqe banke, ma vun shoqe banke sepse unë duhet ta merrja në patronazh, kështu ishte sistemi atëherë. Ishte një nxënës i mirë, një nxënës i dobët. Mirë duhet të merrte në patronazh, një nxënës jo të mirë, që mos themi të keq. E cila ishte 15 vjeç, unë isha, domethënë mbarova 7 vjeç klasën e parë. Ajo ishte 15 vjeç, ishte në limitin që edhe një vit nuk e detyronte dot më shteti të vinte për të bërë shkollën dhe ishte në klasë të parë. Një njeri që refuzonte në mënyrë kategorike të mësonte, se sigurisht nuk është se nuk arrinte dot ta bënte. Me sa duket bënte edhe shumë mungesa e lindte shkollën. Mirë, po tani imagjino një fëmijë që është rritur në inkubator, siç rriteshin gjithë fëmijët, me informacion tepër të kontrolluar, me edukat të rreptë në familje, që vjen dhe ka një njeri që nuk është jo moshatar, po ajo ishte në pubertet. S'kishit lidhje fare. Ishte 15 vjeç, plus i vinte nga një kulturë krejt tjetër. Edhe mbaj mend që diku përpara mbarimit të vitit shkollor, kjo vajza nuk erdhi në shkollë disa ditë, edhe siç ishte metoda e kohës, mësuesja më ngarkoi mua, më tha shko gjeje shtëpinë ku e ka, edhe pyete pse s'ka ardhur në shkollë. Edhe unë shkova, në Brag ishte një çezëm e madhe me beton, kështu me një rubinet shumë të madhe, që atje mbushten ujë të gjithë, se nuk ishte sistem ujësjellsi, ato ishin baraka. Dhe rrugës për të shkuar me idenë që do pyes dikë ku e ka shtëpinë filanin. Do ta gjeni duke pyetur. E gjej filanin duke mbushur ujë. Edhe mbeta, edhe i bëra pyetjen për cilën isha ngarkuar. I thash pse s'ke ardhur në shkollë. Po i përhumbur fare nga pamja e saj, që ishte krejt shokuese për mua e pamja, po. Dhe ajo më thotë, "I kere", më thotë sa fjalë. Të futi edhe një të sharë? Jo të sharë, po një fjalor bulgarin, nuk ishte e sharë, s'kishte arsye të më shante.
Unë jam martu, thoi zyshës. Ajo ishte martuar. Në atë kohë, në atë lagje, njerëzit martoheshin edhe pa e mbushur moshën ligjore, e bënin fakt. Edhe komuniteti që jetonte aty e kishte moshën 16 vjeç. Po. Shkonin dhe bënin dokumentat e gjendje civile. Kjo është një fotografi e shkollës fillore. Kjo është mësuesja ime e parë, e 3 viteve të para, për shkak se në vitin e 4 të shkollës fillore ai do të bënin pension. Është një personazh që nuk mund ta harroj kurrë, nuk mund t'i harroj kurrë emrin, Jaldis Qosja. E quaj vetëm me shumë fat që e kam pasur mësuese, sepse them që nëse ecuria ime në shkollë, nëse marrëdhënia ime me librin, në përgjithësi me dijen, ka qenë pozitive, ka qenë merita saj. Është e jashtëzakonshme ndikimi që mund t'japi mësuesja e fillores për mirë, për një nxënës, për ta bërë të dashuroj dijen, të dashuroj librin. Është një fatkeqësi e madhe nëse fëmia nuk e dashuron mësuesen e fillores. Është një problem që do ta vuaj gjithë jetën. Gjithë jetën. Unë kam qenë me fat në këtë mes, edhe jam shumë i lumtur për A është shoqja juaj e bankës këtu? Jo. Nuk është. Jo, po ky është fundi i vitit shkollor. Ajo tashmë ishte martuar. Plus që nuk është klasa e parë. Kjo okay. Kam frikë se është klasa e tretë. Jeni pak sa më të rritur. Po. Dhe po thuaj që në atë lagje, përveç kësë brakës, ne kishim Politeknikumin. Por në atë kohë, Politeknikumi nuk ishte ky që është sot. Nuk ishte ato pallatet që janë ndërtuar nga të katër anët. Pra, pas rrethimit të shkollës, e cila duhet thënë për publikun ka qenë garnizoni italian i Tiranës, pra kanë qenë fjetorët e ushtarëve. Pas rrethimit të shkollës kishte fusha. Në ato fusha, si thua në brezin e parë, me njëherë pas rrethimit, nuk parambillej asgjë, vetëm kishin në vend disa bunker. Dhe ne shkonim që e bridhim gjithë zonën. Përgjithsisht bëheshin zboret në fakt aty, te ajo zonë diku. Po, pikërisht. Fëmijët në atë kohë nuk ndjeshin të kërcënuar as nga rrëmbyesit, as nga pedofilët, as nga makinat që mund të ndodhin aksident, sepse kishte shumë pak makina dhe neve, ç'është e vërteta, çdo paradite eksploronim zonën. Lëvizje lirisht. Po, në moshën 10 vjeç që kam qenë unë, kemi lëvizur çdo ditë, kemi eksploruar me kilometra rreze rreth pallatit. Dhe shkonim atje përtej një muri, të cilin madje ata ushtarat, se ka pas dhe një repart vogël ushtarak, e lyenin me graso, që të rëshqisnin edhe mos kalonim. Po ne gjithsesi e gjenim mënyrën dhe kalonim, dhe dilim në anën tjetër në atë që quhet ferma. Fëmijë të shkatët të servitur, gjithë ditën në rrugë. S'kemi lënë gjë pa bërë. Dhe atje ka qenë një veturë e vjetër 1100 që ikshte, natyrisht s'kishte goma, s'kishte xhama, s'kishte asnjë pjesë që mund të hiqej, kishte ngelur vetëm karkasa, dhe ishte mbir bari, veturë e kohës luftës. Dhe ne atje kemi zbuluar rastësisht armë. Armë dhe municione reale. Kjo që po them është absolutisht e vërtet, nuk është fantazi. Me sa duket italianët në momentin e kapitullimit kanë marrë me shpejtësi ta zgjesojnë arsenalin e armëve, që të mos binin në dorë të komunistëve, të partizanëve. Dhe kjo punë është bërë me nxitim. Dhe ata nuk kanë arritur të shkatrojnë çdo armë që kanë pasur, sepse pjesa më e madhe e armëve që gjetëm atje ishin me tyt të shtypur. Pra thjesht kishin nxjerrë jashtë përdorimit. Mirë, po në atë mori armësh që kishin qenë çuditërisht shumë pak dhe sipër kishin. Filluam ta gërmonim dhe aty dilnin pafund armë. Ne gjetëm dhe armë që nuk ishin të dëmtuara. Dhe brenda 3-4 ditëve, se sa u hap fjala, filluam të gjithë si minator të gërmojmë. Të gërmonit. Po. Brenda 3-4 ditëve e gjithë mahalla, kur them mahalla, them bloku që kemi pasur terminologjinë në atë kohë, pra 5-6 pallate. Zona ku ju banonit. Ato 5-6 pallate u armatosën të gjithë fëmijët. Dhe kur dilim para dite për të luajtur, nuk luanim më futboll, as shpatash, po luftash me armë të vërteta. Të vërteta. Po. Natyrisht jo të gjitha ishin funksionale. Normal. Po Sepse ndoshta diçka mund të ndodhte me ndonjëra nga ato armë. Po patjetër, njëri prej nesh, ishte edhe më i madh se në mosh, ishte diku 13-14 vjeç. Ati kishte qelluar një nagant që ishte 100% funksional. Në gjendje të mirë, pra. Jo, 100% funksional, shkëlqente naganti. Qëllon se varet kur bie pa lagështi, nuk prishet. Po nuk i ra në sy ndonjë të rrituri? I ra, ja të po them. Dhe ky tani merrte 2 fishek, i fuste në mulli, atëherë nuk e dinë me çfarë është ruleta ruse. Dhe na kërcënonte. Po paniku jon ishte real. Sepse ne e dinim që ajo mekanizmi i shkrepës e kishte perfekt, i dëgjoi tingulli i mrekullueshëm metalik kur godiste gjelpëra.
Dhe kur vinte ai fishekët, nuk i vinte gjithmonë, i vinte kur donte ta terrorizonte neve. Kur donte të bënte shantazh. Ne vrapit edhe ishte vështirë të na e kalonte edhe macja me shpejtësi, sepse paniku ishte rrallë. Jeni të rekorde. Në një nga këto ditë kur ky tipi po na shantazhonte me këtë revolë, kalon një polic. Atëherë figura e policit ka qenë shumë e rëndë. Nuk ishte shumë i rëndë policia, nuk guxonte askush ta zgjaste. Po ky polic për fatin ton të mirë edhe të tin, edhe të këtij djalit, qelloi shumë inteligjent. Nuk e panikosi, nuk e alarmoi, nuk i bërtiti. I tha vetëm të keqen xhaxhi, vjen pa këtu. Edhe i erdhi, e kuptoi që për rolën do ta thriste, po duke qenë ky miqësor, ai nuk mund të i kërcënuar dhe nuk bëri një budallak në një marrëzi të momentit. Dhe i tha më ta shikoj pak rolën. Ja dha, i hapi mullirin, ne u mblodhëm gjithë kalamajtat e të shikonim. Po, kurioziteti i fëmijëve. I hoqi 2 fishekët, filloi të zverdhej polici. I futi fishekët në xhep të këmishës, e mbylli mullirin, e provoi, kur dëgjoi shkrepjen, polici nuk i besonte më syve dhe vezëve. Të mërshme. Edhe i thot këtij të keqen xhaxhi, ku e ke gjetur ti këtë? Te fusha, tha. Te cila fushë? Mrapa polikumit. Po s'njeti atje, po ka plot atje, tha. S'kam vetëm unë, tha kemi të gjithë, po thamë dhe ne kemi. Polici kërkoi kryetarin e frontit. Ato që ishte përfaqësuesi i pushtetit në një blok banesës. Dhe i tha, urgjent mbledhje fronti tani, krehje. Fëmijët kanë armë. Dhe ai sigurisht që e çoi lajmin atje ku duhet ta çonte. Patjetër. Dhe mua merrti shumë keq se më morën 2 revolë që kisha. Kisha një berreta, kisha edhe një nagant. Që në atë moshë. Po nuk punonin. Po patjetër. Kontrolluar i mat. Mjafton që ju dukej vetja trim se kishit. Jo, vetëm ishte loja më e bukur. Kaq më ndjeheshim më Një lloj lufte origjinale. E ndjenim veten tamam si aktor filmi sepse rolet që kishin ishin të vërteta, vetëm kaq. Ndërkohë kishit filluar të thoni në ëndër për të bërë një film, për të marrë pjesë në një film. Jo, shiko si është puna. Ne me filma shikonim. Po deri në moshën e kopshtit që është kjo fotografi, nuk është se na shkonte ndërmend që mund të merreshim me filma. Filmat ne i kemi parë, siç i kanë parë të gjithë, si një botë tjetër magjike që të bën të ndrosh. Po kur nuk na ka shkuar ndërmend që të jemi flas për këtë moshë, në moshën e fëmijërisë. Në rastin tim, unë kisha hallën Xhanvizë Kekon, regjisorin e shquar të filmave për fëmijë. Besoj pa modestim, pavarësisht se është kushuri i ime, mund të them që ishte e shquar. Regjisorja ndër më të mirat dhe më e dashura sidomos për filmat për fëmijë. Duke qenë se ajo bënte filma për fëmijë dhe duke qenë se erdhi edhe në kopshtin tim për të zgjedhur fëmijë për film. Dhe më bëri edhe këtë fotoprov, është kjo fotografi dhe një tjetër që më kanë mbijetuar. Sigurisht që fillova ta mendoj pastaj. Fillova ta mendoj sepse shokët e mi të kopshtit më vonë të klasës. Atëherë, këtu jeni për të përzgjedhur në një film që do të bënte halla juaj? Shiko, ajo përpara se të zgjidhte aktorët, shikonte me mira fëmijë. Po kur them me mira, se ka dhe statistika për këtë gjë. Për shembull, për të zgjedhur Herën Mustafarajin te Beni Cënvet, ka testuar 4000 fëmijë. Në shkollat ndryshme të Tiranës. Pra, për të, ato 5 minuta që kanë harxuar me mua kanë qenë një rutinë e zakonshme pune, nga të cilat ajo harxonte me orë të tëra çdo ditë. Unë nuk e di për cilin film ka qenë në këto kohë, po duhet këtë qenë për filmin Qyteti më i ri në botë, për shkak se bëhet fjalë për moshën e kopshtit e parashkollorit. Pikërisht ishte një qytet që ndërtuan fëmijët e kopshtit. Dhe e mbaj mend që më ka testuar atje këtë s'ke nuk e harroj, për shembull që më ka thënë ky është lapsi jot, unë po ta marr tani ma kërko lapsin. Kërkoje, siç do ja kërkoje shokut që ta mori, pa të drejtë. Ndërkohë operatori sa më ka bërë këtë fotografi. Dhe ajo mbarim të ati 5 minutit, konkludoj që unë nuk ishe i përshtatshëm. Pa çka si ishit nipi? Se më tha, ty nuk të merren vesh fjalët. Ti flet shumë keq. Unë kam pasur huqen që kam folur shumë shpejt. Dhe nga e folura shumë shpejt më vonë, pastaj kam filluar të zhvilloj edhe një tëmet tjetër që rrokjen e fundit të fjalës nuk e thoja. E haje. Po, e haja. E mbaje për vete. E haja dhe ajo këtë vërejtë ma ka bërë derisa kam qenë student. Ngulte këmbë në çdo rast, ma bënte ndonjëherë kur isha i rritur. Qartë. 20 vjeç. Nuk mbante me hatër.
Jo. I thosha unë në një gjë për shkakun dhe më kthej dhe më thoshte, çfarë the joti, nuk të kuptova. Fol më qartë. Thuaj edhe një herë. Tani të kuptova. Kështu duhet flasësh gjithmonë. Do të t'ja anguliste me sa duket. Dhe atëherë kam qenë pak i mërzitur. Ju mbeti hatri. Jo për këtë ditë, po sepse siç u thash në shkollën fillore, në klasën time ishin 2 vajza, në klasat paralele ishin 3 djemë dhe 2 vajza tjera, që rregullisht ishin në filmat e Xhanos. Dhe unë nuk isha, dhe kjo sigurisht më revoltonte, se thosha, po kjo... Pse s'më merr mua? Çfarë kanë ata më shumë se unë? Kur unë pastaj vendosa që të bëhem regjisor dhe hyra në akademi, arrita të kuptoj që ajo kishte jashtëzakonisht të drejtë. Dhe arrita të kuptoj që përveç se kishte të drejtë në kuptimin profesional të fjalës, dhe ajo ishte treguar profesioniste, arrita ta respektoj 2 fish për faktin që siç nuk ishte marrë fëmijët e saj, nuk bënte kompromise. Kur në përfil, jo. Madje e kam pyetur në një rast, i kam thënë si ka mundësi që as fëmijët e tu nuk i more, as mua, as filanin, kushërinë të tjerë. Nuk ta bëje di siç po bëjnë sa regjisorë të tjerë që gjen një moment që do ta gjen një mundësi për të futur dikë nga familja. Dhe më thot, kur unë kam qenë montazhiere, pa filluar të bëj regji, një ditë që po shkoja në punë, më hap dera një fqinje dhe më thot, lutem se filani po bën film, Hysera Kamin, ma merr djalin të ma shikoj. Edhe ma sjell kur të marrësh punën. Dhe unë tha, pa e zgjatur me atë nxitimin e mëngjesit që duhet shkoja në punë, e mora për dorë. Pa ja prishur qefin fqinjes, e çova drejt në studio të Hysera Kamin. Edhe i thash, Hysem, shikoje këtë djalin për film. Edhe Hyseni tha, siç po punonte, ngriti kokën, e ktheu pa djalin, e ktheu kokën nga unë dhe më tha, po ti si ma sjell. Nuk e shikon që ai s'ka super film. Dhe unë tha, nuk dija ku të futesh nga turpi. Kjo ka qenë herë e parë dhe e fundit tha që unë i kam thënë një kolegu gjysmë fjalë për një aktor, të rritur apo të vogël. Kur? Vetëm njerëzit profesionalisht. Dhe nuk kam pranuar, tha, ndërhyrje. Qartë, nuk mund të bëjnë kompromise njerëzit profesional. E mira do ishte të mos bënin. Ne do të vijojmë sërish, do të kërkoja vetëm pak momente për një hapësirë publicitare. Patjetër. Publicitet. Ja ku jemi rikthyer sërish në këtë pjesë të dytë, nderuar miq. Jemi pikërisht në ato vite kur kishit filluar ndoshta që edhe të dashuronit paksa filmit, të kërkonit bëheshit pjesë e filmit, paçka se halla juaj nuk ju përzgjodhi dhe ju tha që nuk bëni për aktor filmash. Por, me sa duket edhe ju, sa kalonin vitet e kuptoni që kish pasur të drejtë, ndoshta tek mënyra se si flisnit, por ju ndërkohë po riteshit, po maturoheshit. Tentuat të shkruanit ose të bëni diçka në lidhje me artin. Ndoshta edhe fshehurazi, pa e ditur të tjerët. Prindët e mi më kishin abonuar në të gjitha revistat e kohës për moshat. Po. Dhe natyrisht kaloja një gjenerat, shkoja të thuash nga fillorja në ciklin e lartë të 8 vjeçares, revistat për atë moshë, më vinin gjithsesi. Edhe kemi pasur edhe një bibliotek, fatmirësisht shumë afër shtëpisë, gjë që më bëri të stimulohesha për të hyrë në garë për të fituar distinktivin miku i librit. Po. Pra që duhet lexoja, nuk e mbaj mend sa ka qenë numri, po ka qenë një numër i caktuar librash brenda. Po di që afatin prej 2 javësh që ishte marrja e një librit nuk e kam ezauruar kurrë deri në fund, gjithmonë i çojmë shpejt. Lexonit më shpejt. Po. Dhe nuk është se kam menduar se duhet bëhem shkrimtar, por flas gjithmonë për këtë moshë, për jo që këtë që tregon fotografia, por flas për periudhën e fillores. Por në revista, në Fatosi, në Ylka, shikoja që kishte edhe poezi të fëmijëve. Natyrisht poezi naive që mund të bëjë një fëmijë, dhe nganjëherë vjesh në sedër, dhe një ditë thashun po mirë ta provoj domun ta bëj një. Se e ka bërë kjo. Pse mos ta bëj domun? Dhe bëra dhe me siguri kam bërë një budallallëk se edhe vetë nuk e kam ruajtur, pastaj nuk më ka pëlqyer. Shtysa pastaj më ka ardhur krejt spontanisht, domethënë nuk është se vendosa që të shkruaj diçka dhe shkrova. Kur po hyra në pubertet dhe sigurisht kishin filluar këto dashurimet e para, natyrisht platonike, se po flasim për tjetër moshë dhe për tjetër kohë. Për vitet ndaluara? Po, pa dhe për moshë të vogël, se po flasim për 8 vjeçare. Patjetër. Megjithse ajo që unë kam provuar atëherë ka qenë një emocion i papërsëritshëm, pavarësisht se unë kam qenë fëmijë. Unë sot që edhe pak bëhem 50 vjeç, nuk kam pasur më kurrë në jetë emocione më të forta se sa ato që kam pasur kur kam qenë 13-14 vjeç. Me sa duket janë të lidhura me moshën.
Mundet. Po, ditë them që në atë periudhë, në kohën e lirë më vinte në mënyrë spontane të shkruaja. Edhe filloja Ti provoja dedikoje diçka dikujt? Jo detyrimisht, po me sa duket ishte një energji e moshës. Unë atëherë merresha edhe me sport shumë, edhe madje as stërvitja nuk mjaftonte. Kur e kujtoj sot them aq pak kalori ushqim që kemi marr. Si ka mundësi që nuk lodheshim edhe ktheheshim nga stërvitja dhe donin të luanim prapë. Dhe ishte gjithmonë problem që familjet na thristen, na mblidhten në shtëpi. Duhet mblidhen me zor. Për të bërë mësimet. Domethënë nëse kujtoj lagjen e dytë kur unë kam banuar, që ka qenë te Varri i Bamit, asociacioni i parë është i më që më thret nga kati i pestë. Po hajde më ku je, po kthehej më në shtëpi, hajde s'ke po. Sërish edhe aty ku shkuat një lagje prapë e cila ju ofronte shumë hapësirë për të luajtur. Sigurisht krahasim me lagjet e sotshme po. Po. Atëherë për shembull kur unë kam shkuar kanë qenë shumë pak pallate dhe këto që ishin fushat e varrezave që quheshin Varri i Bamit, ishin akoma aty. Qartë. Njerëzit ishin zhvarrosur, po kornizat e varreve ishin aty dhe neve për shembull kur luanim futboll praktikisht luanim midis varreve. Edhe midis qiparisave. U kalitët në një farë mënyrë aty. Ju doli dhe frika dhe emocioni. Nuk e di keni qenë, përveç se një djalë që ju pëlqente të lexonit, studionit, kishit marrëdhënie shumë të mira me shkollën, keni qenë djali Trazavaç ose djali që bënte prapësirat? Kam qenë aq Trazavaç, aq mistrec sa që i mbir nuk ka pasur shansin tjetër, edhe po donte të ishte. Domethënë kemi bërë gjëra që po t'i them tani animalistët do na rrethojnë televizionin edhe do kërkojnë të më linçojnë se për shembull kemi djegur mace me benzinë. Nuk si urrenim macet. E kemi bërë për shkak të spektaklit që shikonim kur një lëmsh i zjarrt vraponte nëpër lagje. Megjithatë janë gjëra që mosha nuk i mendon dy herë. Kemi për shembull neve ishim fëmijë në fillore pa mësuar notin, të pa shoqëruar, iknim nga shtëpia në mëngjes, shkonim në liçenin artificial, lashim liçen, që rrezikonim jetën praktikisht, se s'dinim not. Patjetër. Dhe ktheheshim në shtëpi dhe mundoheshim ta fshikim faktin që kishin qenë atje. Keni pasur, përveç marrëdhënieve shumë të mira me mësuesët, keni pasur ndonjë mësues që ja u keni nxjerr jetën? Këto çapkëlloj që të themi që i bëja në lagje, nuk i bëja në shkollë në fillore. Siç u thashë, ajo mësuesja fillore s'ka pasur autoritet jashtëzakonshëm mbi mua, pa qenë asnjëherë e dhunshme, asnjëherë kërcënuese. Pastaj në 8 vjeçare kam filluar të bëj ca zullume të vogla. Në 8 vjeçare ishte, do të themi që ishte ka ndryshuar dhe shkolla, ishte shkolla Fanolin, mos gaboj. Po, isha sepse Migjeni ishte vetëm fillore. Po. Unë pata një vit në shkollën 7 marsit, në klasë sportive për futboll. Familja u shqetësua shumë sepse më doli 9 matematika, edhe më hoqën nga futbolli, sipas meje bën një krim sepse më goditën shumë rënd psikologjikisht. Futbolli ishte dashuronit me sa duket sportin. Ishte pasion i madh dhe i vërtet. Dhe më dërguan në shkollën Fanoli, me demek një shkollë më e mirë, edhe sot konsiderohet prapë një shkollë, një nga shkollat e mira, një vend ku mësuesit kishin kërkesë të lartë llogarie. Duhet thënë që IMM ka qenë mësuese, por pikërisht për faktin pse ishte mësuese, nuk vinte kurrë në takim me prindë. Sepse më thoshte që qëllonte gjithmonë kishte të njohur në çdo shkollë. Edhe më thoshte nuk vi unë atje se turprohen përpara filanes, se ti me ato që bën në shkollë, do të turprosh mua dhe unë nuk vi. Nuk bëj fjalë që unë ta kisha pa çka se ishit një zonë shumë i mirë për të ndërhyrë të ndonjë pedagog. Nuk bëj fjalë. Jo, po kundrazi. Ai thoshte unë nuk vi se ti më turpron. Dhe i thoshte Timeti shko ti Rustem. Merru ti me këtë. Se thua se kisha shkarkuar për njësim prindëror. Edhe vinte i madh. Edhe i merrte vesh këto zullumet tona. Dhe kur i merrte vesh sigurisht që kishte dënime, kishte edhe kastigim, kishte edhe dhunë fizike. Sepse në atë kohë për shembull unë fillova të lë shkollën 8 vjeçare. Po pse nuk e lija se kisha frikë, unë mësoja, nuk e kisha problem fare. Edhe në klasë, kjo është gjëja më e mirë që kam pas në jetë në raport me shkollën, kam bërë marifete kur pyeteshin nxënësit në mësim, kolegët, por kur shpjegonte pedagogu kam qenë gjithmonë i vëmendshëm. E kishit mendjen aty. Po ku shkonit kur linin në orë të mësimit? Në Linz. Ç'kërkonit? Kisha një shok që nuk mësonte aq rregullisht, jo se ishte inteligjent, ai ishte inteligjent, ishte vetëm e kreu fakultetin për arkitekturë. Po nga njëherë për shkonit për mare? Jo, më nuk shkoni për mare, ky më thriste nga poshtë. Edhe më thoshte hajde se do ikim Linz. Po pse? Po se kam frikë në fizikës, po themi.
Po pse nuk Unë gjeni kisha një rregull vend gjitha tjetër? detyrat dhe i kisha mësuar dhe nuk kisha E arsye. bëni të po për sakrificë shoqëri- për shokun. Për shoqëri thosha hajt po ikim. Po pse deri në Linz, sepse ishte dhe e lodhshme rruga, në fakt ishte në këmbë, nëse do e mendoje. Po në Linz kishte mare. Mund të hanim mare. Pastaj më vonë filluam të eksperimentonim ato liçenet e Linzës, që ishin dy rezervuaret. Rezervuaret. Njëri pak më i madh dhe pak më i Edhe ato vogël. të rrezikshëm. Jo, po ndërkohë kishim mësuar not, se po flas në pjesën e dytë Po të patjetër, veçares. po patjetër. Dhe iknim nga shkolla dhe ky mësajonte raporte falso. Ky i falsifikonte me ca goma, bënte vulën e mjekut. Po ishte usta, ishte i jashtëzakonshëm. Falsifikatori lindur. Po. Në atë kohë nuk e dinim që kjo ishte në kundërshtim me ligjin. Nuk e dinim që ishte vepër penale. Jo, ishte vepër penale në atë kohë. Po patjetër. Nuk zgjidhej kështu me riedukim përmes punës, siç ka ndodhur një dy raste në Shqipëri, që kanë falsifikuar. Dënohej. Jo, mund shkoja në burg. Po, pra. Nuk shkonte mosha jon në burg, po më vonë që e morën vesh të ishim më të kujdesshëm. Në këto falsifikimet. Edhe i mat vinte rregullisht në takim me prindër dhe qellonte për shkakun që i thoshte mësuesja që mirë është me mësime, po Po ja, çik mungesat. mbase ka qenë smur dhe ka boshllëqe, i thoshte i mat kur ka qenë smur. Babai çuditej. Normal. Si smur. Ndërkohë filluat u ritët, shkuat në shkollë të mesme. Këto janë foto të zborit. Po, këto janë foto të shkollës Këtu jeni, mesme. po. Këtu jeni i rritur. I famshmi zborr që duhet ta bënim 2 javë çdo vit. Patjetër që po, kalitja ushtarake. Në shkollë mesme unë kam qenë në fillim vitin e parë në atë që quhej Politeknikumi, 7 nëntor, pastaj në vitin e 2 deri në të 4 në atë që u nda veçmas dhe u quhet Shkolla e Mesme Elektrike. Po. Që të tërë ata pastaj që mbaronin mirë ishin destinuar për shkuar në inxhinieri elektrike. Po, dega na u zgjodh sepse në atë kohë personazhi i teknikut të televizorit në dramaturgjinë e kohës dhe në kinematografi ishte personazhi i luksit, dhëndri i preferuar për familjet që kërkonin të bënin blesëri për vajzat e tyre, duke si kulmi i teknologjisë, dhe ishte në fakt kulmi i teknologjisë. Po, patjetër. Televizor. Patjetër. Njeriu që mund të hapte një televizor dhe ta riparonte, shihej me tjetër sy, inteligent. po patjetër. Por unë shumë shpejt kuptova që nuk isha vokacion për inxhinerinë, për shkencat e aplikuara. Isha shumë interesuar në shkencën e kulluar, në zburimin e ligjeve të shkencës. Në momentin që fillonin aplikimet, e humbja interesin. Për shembull, mua më mrekullonte grafika e fushës magnetike. Që nëse ke një magnet dhe ampolet veri jug, vijat e fushës vinë si rrath që nuk janë rrath koncentrik, se kanë një formë elipsi, dhe krijohesh një figurë shumë e bukur. Në momentin që ti atë e fut në zbatim, pra në një motor elektrik apo në një gjenerator, për shkak të disa gjërave që nuk ka nevojë të shpjegojmë sot publikut, ajo fushë deformohet. Dhe nuk duket më aq e bukur, aq simetrike. Dhe ky, mbajmend që ky ishte një zgënjim për mua, që thosha pse do të ndodhi kjo. Mund të gjeni ndonjë zgjidhje që mos ndodhte, ishte e pamundur. Plusi pastaj shkolla kishte edhe shumë lëndë praktike, mirëfilli praktike, teknikë sigurimi, pajisje elektrike, rrjeta elektrike, të cilat mua nuk më interesonin, nuk më intrigonin. Edhe kjo pastaj më futi në konflikt edhe me një pedagog që më jepte një 21 orë mësimi në javë. Imagjinoje në 6 ditë në javë të bësh 21 orë mësimi me një pedagog, po më tepër kur nuk e do. Është një tmerr i vërtet. Dhe unë u detyrova, kjo është foto shumë e vonshme. Po. U detyrova që të braktis shkollën. E lat? E lash pa dijenin e prindve. Bëra një 2 javë teatrit, sikur dilja nga shtëpia, gjithë shkoja në shkollë dhe kthehesha në ora 2 drekës. Derisa mora njoftimin që më kishin përjashtuar për mungesa. Ç'ndodhi kur e morën vesh prindrit? Babai sigurisht u mërzit shumë, edhe për faktin që si isha konsultuar me të, se kisha pyetur. Mirë, më tha, kjo iku tani. Kjo nuk ribëhet, se vendimi është marrë, ti e përjashtuar në shkollë. Jo, përjashtuar, kishin mbushur numrin e mungesave. Çfarë ka ndërmend të bësh me veten? Dhe unë i thash që nuk më pëlqen inxhinieria, nuk dua të bëhem inxhinier, nuk dua ta vazhdoj me këtë shkollë. Mirë, po duke qenë se qenia në një shkollë profesionale të kushtëzonte në të drejtën e zgjedhjes së studimeve, duhet shkoje patjetër në inxhinieri elektrike, nuk kishe shanse. I thash që do futem në punë, do ta bëj shkollën e mesme natën, do ta bëj gjimnaz 2 vite të përgjithshëm, që të kem mundësi të zgjedh edhe të shkoj o për arte o për gjuletërsi. I thanë që keni qef artet? Babai dhe nënës? Nuk është se isha absolutisht i vendosur atëherë, e konsideroja shumë, po e konsideroja edhe letërsinë si alternativë. Ndërkohë kishin filluar ato kontradiktat e moshës midis një djalit të ri dhe babait i cili kërkonte një djalë që me norma dhe goxha strikt. Kishit filluar të nxirrnit ato kontradiktat që ju kishit brenda vetes. Besoj që ka filluar me pubertetin. Besoj që ajo edukat puritane që na jepnin neve atëherë,
që shoqet duhet i kishin vetëm shoqe, që duhet ruanin distancën. Ka qenë një gjë që më ka kontrastuar, nuk më ka pëlqyer dhe kam pasur reagimet e mia. Siç kam pasur reagimet e mia për faktin që ata mendonin që shoqëria ime duhet ishte ekskluzivisht maskullore. Pastaj kemi pasur debate në familje, sepse unë, si një njeri që jetoja në atë kohë dhe shikoja ato që shikonin të gjithë, bëja ndonjë koment të tipit këto fushat e futbollit që kur shikonin rubrikën sportive, mizerje, s'u rregulluan një herë gjithë gropa. Ose pse s'ka pishinë në Tirana. Po ti shikosh Nuk duhet ta shprehnit mendimin tuaj. Nuk është se isha unë as opozitar as disident. Po gjithsesi nuk duhet ta shprehnit atë që mendoni. 100% që komunizmi ishte rruga më e drejtë. Po. Për Shqipërinë dhe për gjithë botën. Madje më vinte keq për vendet e tjera të botës që nuk ndisnin shembull. Që nuk ishin ashtu si ishim ne, po. Që s'kishin fatin të kishin në veri. Po. Mirë, po këto gjëra nuk e kuptoja pse binin këto ndesh me komunizmin. Domethënë pse duhet ishte problem për komunizmin që fushat ishin të mira, që të kishte pishinë në Tiranë dhe jo në Lushnjë, se ne kishim 2 pishina gjithsej. Kishim 5 klube sportive në Tiranë dhe s'kishte asnjë pishinë. Dhe notarët e shkretës të viteshin te liçeni, në ujë të qelbur. Ose nuk e kuptoja dot domethënë pse duhet ishte kjo lloj censure për çdo gjë, ore po puthjet pse s'duhet kishte në film. Çfarë problemi kishte me puthjen ai sistem? Më vonë për shembull kam qenë në një debat, në një diskutim që i mat po bënte me një kushuri, i cili po i thoshte që dua ta fus djalin në shkollën Skënderbej. Për ushtarak. I mat nuk po ja rekomandonte, po edhe nuk mund t'i thoshte tani mos e fut se s'kishte drejtë t'ia thoshte. Qartë. Po i thoshte a ke menduar mirë se mos nuk do jetë mirë se ndoshta jeta e oficerit është e vështirë, atje e ke provuar vetë, sa ishte oficer vetë. Edhe ai filloi të numëronte të mirat që ka shkolla, jo po ta mban shteti, nuk harxhon asnjë lek, ushqime, fjete atje, disiplinë njërin tjetrën, unë po e dëgjoja bisedën s'po duroja dot. Mirë, po i mat nuk është se më përfshinte në biseda, se më thoshte ti s'ke drejtë për zihesh në biseda me të rriturit. Edhe unë durova sa durova dhe ja kaputa, thash vetëm një të keqe ka ajo shkollë. Çfarë thanë ata? Dhe më kthyen të dy dhe i thash nuk ka femra. Po se s'kishte në shkollën e mesme Skënderbej, nuk kishte femra. Është vërtet. Dhe unë vërtet e mendoja këtë gjë, si mund të rritet një njeri 4 vjet pa praninë e femrës. Me siguri që është të tmerrshme. Megjithatë ishte kurajo e madhe për ta thënë sy të babait edhe të kushuririt. Po e thash sepse ishte e tmerrshme, domethënë do jetoje 4 Ata vjet. që mendonit. Duke veshur po të njëjtën uniformë. Në shoqëri vetëm të meshkujve. Një herë në javë, duke u larë një herë në javë mundësisht, sepse ndoshta më rrallë, që do të vijë era dierës nga e hëna deri të shtunën, që të lahesh të dielën. Dhe nuk do ta ndihesh shqetësim, sepse nuk do të takoje asnjë femër. Kush do ta thoshte që ti po mban era dierës? Shoku që mban era dierës vet? Nuk do ta thoshte. Unë e quaj vetëm me fat që duke u marrë me sport në moshën e 8 vjeçares, u mësova të bëj dush për ditë. Nuk ka qenë kjo kultura e shqiptarit. Jo, absolutisht. Nuk e dim, e kemi harruar. Në librin Ekonomia shtëpiake, që na mësonin sa rregulla praktike në 8 vjeçare, thuaj që njeriu duhet lahet një herë në javë. Që do thotë që njerëzit nuk laheshin asnjëherë në javë, derisa partia na edukonte me këtë libër, na thoshte lahuni një herë në javë. Pra unë jam me fat që fillova të merrem me sport dhe e bëra rregull që vija në shtëpi dhe bëja dush. Sepse unë vija me plur qymyri, se fusha qymyri stërviteshin. Nuk mund të rija as me tjerë. Do të lashe patjetër. Dhe ky ishte debat në familje, sepse thoshte harxove vajgurin. Patjetër që po. Se ditë për ditë ti dush, po ditë për ditë. Kështu që për tilla gjëra hyen debate kot në atë kohë. Të kërkonin llogarinë organizat rinist, të kërkonin llogarinë në front. Po kur fillove punë, isha ideali i bindur, apo edhe në punë fillove të bëje... Unë kisha filluar të kisha rebelimet e mia, kisha debatet e mia me timat, po nga i fëmia që thash më herët që kam qenë në inkubator, që mendoja që gjithçka ishte perfekte dhe isha i lumtur, se kur ti nuk i di çfarë mund të kesh, je i lumtur me ato që ke. Po sigurisht. Megjithatë u përballe me klasën punëtore në një farë mënyre. Ajo është tjetër gjë pastaj, një përvojë krejt tjetër, edhe për shkak se unë, siç u tregova, ja humba një vit në shkollën e mesme. Unë fillova i pari punë nga shokët e shkollës mesme. Ndoshta duke pak se absurde, sepse pjesa më e madhe shkoi në fakultet. Po. Nga ata që ishin rreth i ngushtë shoqëror, një pjesë tjetër shkoi bënte shërbimin ushtarak. Edhe unë si thua që isha i pari që do të tregoja përvojat e punës. Rënia në të kontakt atje me realitetin e gjallë ishte një tjetër zbulim për mua. Domethënë unë edhe në atë kolektiv për 252 punonjësish, nga të cilët 42 punonin në administrat, ku kishte 7 të dënuar me burg edhe 6 të përfolura si imorale, që thuaj atë kohë. Ishte vend damka. Me eufemizëm.
Ishte prap një realitet që nuk e gjeje as në gazetën Zëri i Popullit, as në televizionin shqiptar. Ta ofronte vetëm jeta reale. Po, atje pastaj kuptoje edhe se çfarë është realisht marrëdhënia e njerëzve me këtë të famshëm sistem. Dhe kupton që ajo rroga të lidhte fort dhe të gjitha tjerat ishin pallavra. Jo të ndërtojmë socializmin, jo të bëjmë njeriu në ri. Atje unë nga një njeri që është fëmijë isha arritur me idenë që në këtë fis të gjithë bëhen komunist kur arrin moshën. Erdha në pikën që jo që s'doja të bëhesha komunist. Po fillova të kem alergji nga çdo lloj organizate, nga ato që quhen organizatat e masave. Ndoshta kjo kishte filluar më herët se që në klasë të 6 më zgjodhen pa miratimin tim në ato që quhej shtabi i çetës, të 8 vjeçare. Dhe unë nuk shkova në asnjë mbledhje. Dhe nuk shkova sepse mbledhjet bëheshin pushimin e madh. Dhe më duket një idiotësi totale. Pushimi i madh ishte koha kur unë duhet haja bukën për 5 minuta dhe duhet luaja 25 minuta. Po. Ndërkohë që s'kishte pse shkonit në mbledhje. Në mbledhje nuk do luaja. Mund gjej një kohë tjetër. Thash unë vi më këtu në mbledhje, nuk vi. Dhe ma shkruajtën edhe në dëftesë në fund të vitit që nuk merr pjesë në mbledhjet e shtabit. Po, nuk është përgjigjur detyrave të çetës. Në shkollë kur isha në punë pastaj, aty pash që njerëzit futeshin, bënin lutje për të qenë antar partie, për arsye thellësisht praktike, nuk është se i gjykoj sot, që të kuptoni. Patjetër. Në ta kushtozon. Sepse përpiqeshin të rregullonin jetën e tyre, përpiqeshin ose të siguronin një emrim në Tiranë ata që ishin student, ose të siguronin një punë më të lehtë nga ajo që bënin, se ndoshta bënin një punë të rëndë fizikisht dhe mosha bën vetëm. Ose fermat për shkakun me drejt kërkonin që mos ti bini çekiç që tani edhe çe kanë edhe punë të rënda, nuk është për të paragjykuar kjo gjë. Qartë. Por ama hynin bënin kërkesë për të hyrë në parti për arsye që s'kishin lidhje as me filozofinë marksiste, as me socializmin në Shqipëri. Dhe kjo sigurisht ishte edhe zhgënjim për mua, për mënyrën se s'kisha promosur unë deri në atë moshë, po ishte edhe një zbulim pozitiv që më ndihmoi që unë të rri larg këtyre strukturave dhe i thash Timeti që unë nuk kam bërtyr kurrë në jetë parti dhe nuk kam se të hyj. S'dua të hyj për këtë arsye që kanë hyrë këta. Ndërkohë që për babain tuaj kërciste pak sa kjo. Jo, nuk është se bëri një debat madh, sepse ndoshta ata kishte filluar të kuptonte ca gjëra, se po vinte vitin 90. Dhe ndoshta asaj nuk ishte i lumtur për faktin që kishte pasur një shtëpi me 11 dhoma në Gjirokastër. Dhe po e ngryste jetën në një shtëpi me 2 kuzhinë ku ishim 4 veta. Ndoshta nuk ishte i lumtur për faktin që pas tuvëzimit të famshëm neve mund të konsumonim 1 kg mish ose sallam ose mish të grirë në javë. Se alternoheshin. Po, patjetër. Ose punë. Edhe ai mishi që vinte nga jashtë. Mund të kishte vetëm 100 gram gjalp në javë. I mat nuk që rritur në këtë skamje. Nuk ka qenë familja më e pasur e Gjirokastrës, por nuk kanë vuajtur as për gjalp, as për djathtë, as për bukës. Edhe këtë sigurisht ai ndoshta nuk e thoshte, kur nuk e pranonte që ishte në këtë situatë. Ndoshta në vetdijen e tij, po pa e shprehur. Thoshte që është fazë kalimtare, po duket që i lumtur nuk ishte. Për atë situatë që nuk ngopte dot fëmijët e vet. Megjithatë një debat e keni pasur me babain goxha të fortë në ditën e zgjedhjeve. Në zgjedhjet e para, ishin zgjedhjet e para për që më binte rradha mua të votoja. Po, kishin mbushur moshën për të votuar. Po, ato që quheshin atëherë këshillat popullore të lagjes. Me të drejtë populli atëherë në zhargon nuk i quante zgjedhje, i quante votime. Sa nuk ishin zgjedhje. Tani thjesht krynim ritualin e hedhjes votës. Shkonin shumë të lumtur dhe të gëzuar dhe hidhnin votën unanimisht. Edhe unë kuptoja atë që çoheshin në mëngjes, jo në mëngjes, po para pak dhir natën, edhe me lodër, me këngë me valle, domethënë që mbaronte votimi për gjysmë ore. Unë kisha lënë shkollën, siç u thash, kisha lënë shkollën e mesme dhe në atë kohë fillova të mësohem që të zgjohem vonë. Se s'kisha arsye të zgjohesha herët. S'kishit ku shkonit. Rria derisa mbaronin programet e televizionit jugosllav zgjuar deri në 1 deri në 2 natës. Pastaj lexoja. Kishit ndruar ritmin biologjik, flinit ditën dhe pastaj lexoja deri vonë afër mëngjesit. Dhe pastaj duhet flija deri në drek që të shkoja takoja shokut që dilnin nga shkolla, që dilnin ora 1 apo 2, 1:30. Dhe kur erdhi dita e zgjedhjeve, unë isha i tmerruar me idenë që këta do më zgjonin në mëngjes, tash mos më zgjonin nesër. Ti ma tha si do të zgjem, do shkojmë gjithë bashkë do votojmë. Po. Pse duhet shkojmë gjithë bashkë të votojmë? A lejohet që të votojmë deri në ora 6 pasdite? Se formalisht edhe atëherë kështu ishte. Po. Deri në 6 pasdite kishte drejt votoje, pavarësisht se mbyllesh gjithçka në 6:20. Kishte mbaruar me 100% votimit deri që në mëngjes, megjithatë. Dhe më thotë jo, të gjithë bashkë do çohemi në 6:30, ja po ta bëjmë 7, po asnjë minutë më vonë se 7 në këmbë do jemi atje. Dhe unë i thash, nuk vi dhe mos e bëj atë gafë të më zgjosh. Ai natyrisht më zgjoi. Në mëngjes, u zum. Bërtitëm, ngritëm tonet të 2 palët, edhe më tha,
do të shkosh në universitet, zotrote? Lagja do ta bëj karakteristikën. Pra ky person që s'po shkon ta votosh sot, ka të drejtë nesër të shkruajë për ty që e ka bërë këtë gjë dhe të rrezikohet e drejta studimit. Nuk jep shpjegime. Thjesht nuk ta jep drejtën e studimit. Edhe i thash punë madhe, do jetoj si gjithë populli punëtor që po ndërton socializmin me forcat e veta, do jem se e çmendja duke i përmendur një fraza slogane që kishte propaganda, unë e riktheja me të kundërtën dhe ai bëhej shumë nervoz. I thashë do jemi lumtur si gjithë klasa punëtore. Në ora 11 unë isha zgjuar, po rruhesha, se thash hajt 11 po shkoj po votoj. Më ra dera, merrte dikush antar të komisionit dhe më tha kujtova se ende i plak, po bëja gati të sillja kutin që të votojë në shtëpi. Hajde marrësh atje. Ashtu. Se po të presim vetëm ti ngel. I thash sa të rruam do vjen. Mbarova, shkova. Thash ta bëj një provokacië të fundit. Thash kur do më e fshet. Kërkonin të më e fshet? Do më e fshet ishte një batanije që e kishin kapur me gozhda me një cep atje. Mos ta çfarë do më fshetën. Kam drejtën ta shoh të lexoj tash. Kush janë kandidatët e të zgjedh. Nuk e di pastaj ja ka pasur pasoja, por në fakultet u pranova të futem. Për fatin e mirë. Megjithatë ishte paksa kurajoze ta bëje. Nuk e di, ishte mosha që ta thoshte këtë, nuk e kuptoje se cilat ishin pasojat që vinin më pas. Po shiko, pasoja vetëm me cilën u kërcënova kjo ishte, që mund të kishte. Po ndoshta mund të kishte pasoja edhe më të rënda. Po mirë, ndoshta edhe unë po ta mendoja më holl, më qetë, pa u zënë me timat, ndoshta nuk do ta bëja, po e bëra nga nervat sepse u zura me timat. Edhe mosha bën sa. Padyshim që edhe mosha bën vetëm, po edhe nervat e sherrit. Tash ky mëzgjon mua në 7 mëngjesit që i them mos mëzgjoj, nuk do shkoj. Ndoshta në një rrethant tjetër nuk do ta bëja, do tregohesha më i kujdesshëm. Pasi u poqët paksa në gjyrën e klasës punëtore, ju dele drejta e studimit. Jo, nuk fitova herën e parë. U shkova në këtë kursin e regjisurës që organizonte një organizat, një institucion që quhej Shtëpia Qendrore e Krijimtarisë Popullore. Ju besoj se e gjeni dot se kush është ai në mes të atyre të treve lart. Mua më ngjan me dikë, po nuk dua të gaboj në fakt. Po mirë, gabo, se Aleksandër Franga është. Pra ky ishte një kurs. Pikërisht atë desha të thoja. Dhe unë kam veshur pantallonat e Sandrit aty. Ky ishte një kurs 5 mujor që bëhej për të nxjerrë kuadro për ato që quheshin shtëpitë e kulturës në fshat. Po unë e bëra sepse më ndihmonte. Ndërkohë ju e kishit ndarë mendjen që do shkoni tek artet. Po, e kisha vendosur për regjisur. Dhe ky 5 mujor më shërbeu për të përmirësuar fjalorin, për të nxjerrë ca komplekse të atij që nuk ka dalë kurrë në skenë, sepse bënim dhe ushtrime dhe fragmente si aktor atje. Pra për të çliruar pak me atë që quhet prania e publikut. Edhe më bëri shumë mirë, më bëri jashtëzakonisht mirë, pastaj kur konkurrova herën e dytë fitova. Për regji. E mbani mend ditën e konkurrimit? Rastit përmendim që as i matas as e nderuara Xhan Vizekeko nuk ndërhyn. Dhe bën shumë mirë që nuk ndërhyn. Edhe për faktin se herën e dytë unë doja ta dija. Ja vlente apo nuk ja vlente? S'kisha sepse nëse do të thoshte dikush që ti vlla vërtet nuk ke asnjë shans, nuk ke pse futesh në shkollë, nuk do hyja. Dhe ishte fati madh që Vangjush Furxhiu, i nderuari Vangjush Furxhiu, artisti i madh, ishte kryetari i jurisë. Vangjushi, unë nga ish konkurrentët e tjerë e kisha dëgjuar që kishte namin e njeriu të pakorruptueshëm. Madje këshillohej që nëse ke ndërmend të fitosh konkursin, futi mik kujt të duash vetëm Vangjush Furxhiut, jo. Po i futem mik Vangjush Furxhiut edhe nëse ke vlera Vangjushit fiku, të kputi. Dhe unë i porosita familjarët e mi dhe të afërmit i thash që asnjë fjalë te Vangjush Furxhiu. Nuk e di se si kam qenë unë në konkurs, po fitova herën e dytë. Në konkurs ka qenë Agim Qiriaqi, ka qenë Arben Imami dhe Vangjush Furxhiu në komision. Pastaj kam pasur pedagog të ndryshëm në Akademinë të Arteve. Vitet e fakultetit kanë qenë vite të bukura patjetër. Vite shumë të bukura dhe vitet kur doja s'doja unë pak në ejme me regjimin u poq. U maturua, unë fillova të krijoj argumenta të fortë. U bën më të dukshme ndoshta gjërat. Sigurisht mosha bën vetën, përvoja unë vija, siç u thash, edhe me një përvojë nga puna, ndryshe nga shokët e mi të kursit, në këtë mes isha më i privilegjuar në përvojë jetësore. Dhe në kontakt pastaj me shkollën, me pedagogët, unë fillova t'i them vetes që
artistët duhet jetë angazhuar. Duhet të bëj misionin e vet ndaj shoqërisë dhe kohës në cilin jeton, dhe në kohën që je student, duhet ta edukosh veten në këtë formë që tani. Që do të thotë mos zgjidh një fragment për ta punuar si regjisor, një akt apo një dram të plot. Thjesht për të treguar që ti të bësh regji, po zgjidh një tekst që i flet kohës, që i flet publikut, zëre se po e shfaq këtë në teatr me publik me pagesë. Dhe kërkoja tekste që provokonin. Edhe kjo krijonte një problem shumë të madh me pedagogun tim, i cili nuk lejonte kurrësi që unë të devijoja nga i famshmi realizëm socialist, për më tepër të bëja etyde apo fragmente me aluzion politik. Një rast për shembull ka qenë që është kthyer në një debat që ka zgjatur nga 1 orë, sepse bëra një etyd me 2 policë që dëgjojnë muzikë të huaj, që në atë kohë ishte ndaluar, që vinte nga magnetofoni i dikujt, një personazh të tretë, e dëgjonin gjithë qef, po pa e ditur që ishin 2 policët, dhe kur marrin vesh që praninë e njëri tjetrit, futen të 2 në rol dhe e marrin ta çojë secili në rajonin e vet policisë. Edhe kjo ishte e papranueshme. Pastaj e njëjta gjë më ndodhi me dramatizimet që bënim në fillim të vitit 2, duhet të dramatizonim nga letërsia një fragment, pra ta quajmë dram me një akt, dhe duhet ta vinim në skenë. Dhe unë kisha zgjedhur prap tekste provokuese, njëri prej cilëve për shembull ishte një përshtatje e Krushit janë të ngrirë të Ismail Kadares, me ndryshimin që ngjarjet nuk ndodhin më në Kosovën e vitit 81, por në Kosovën e vitit 89. Dhe nuk flitej më për Kosovën Republik, po flitej për pluralizmin si proces demokratik për të kalimin nga komunizmi, nga socializmi në demokraci. Edhe gjërat që thuheshin atje sigurisht që i irrituan pedagogun pafund, që më thash, s'ket drejtë të ndryshosh. Do të ndalemi pak tek marrëdhëniet tuaja me pedagogut, do të bëjmë një tjetër hapësirë publicitare, do të rikthehemi sërish. Dakor. Publicitet. Ja ku jemi rikthyer në pjesën e tretë, nderuar miq të këtij emisioni me Kastriot Çipin, jemi pikërisht në vitet që ka filluar së brendshme një lloj revolte, do të themi kështu, edhe mosha e bën vetën, kishte filluar ta prekin realitetin. Tashmë nuk është se vetëm i mendonit gjërat ashtu si kur do rishit pak më i ri dhe i thonit, po tani ishte bërë çdo gjë më e prekshme. Filluat keni debate me pedagogët tuaj. Po, sepse unë në shembullin e Kadares, të cilin e konsideroja modelin që duhet ndjekur, tentoja më sa mundesha që të flisja me aluzion, siç bënte ai me veprën e tij, të ngacmoja, të provokoja. Krushit janë të ngrirë nuk u realizua si projekt, por realizova një përshtatje nga një roman amerikan, Ylli i Generalit, që kishte në thelb raportin e individit me një shoqëri që e imponon, që ja heq të drejtën e zgjedhjes. Dhe ky dramatizim pastaj u kthye në mollë sherrri deri në pikën që unë u përjashtova nga provimi. Me argumenta thjesht politik, jo artistik. Qartë. Ndërkohë që po afronte pluralizmi. Po. Pra lëvizja studentëve. Por duhet kujtoj këtu që një vit më herët pedagogu jonë Edmond Budina, i cili na jepte mjeshtrinë e aktorit, por që më shumë se sa pedagog në kuptimin e ngushtë teknik të fjalës, ishte një udhërrëfyes. Ishte një lloj sensei. Ishte një pedagog që vendoste marrëdhënie shumë të mira komunikuese me studentët. Me studentët. Edhe që donte të ndikonte edhe mbi bindjet e studentëve, edhe në moralin e studentëve, jo thjesht në formimin e tyre profesional. Dhe mbaj mend një herë që një nga rastet shumë të rralla që unë mund të kem ardhur me vonesë në mësim, e kam gjetur profesor Budinën brenda, dhe nuk po fliste për teatr, dhe nuk i bëri përshtypje që unë isha me vonesë, sepse ishte shumë i irrituar dhe po fliste për Ceaușescu. Edhe unë beta. Ishte pikërisht situata aty. Po ishte tepër kurajoze nga ana e tij që po fliste përpara 6 dëshmitarëve, që probabiliteti në atë kohë ishte që gjithmonë njëri do spiononte nga të 6, nuk e di se kush. Dhe po fliste hapur me mllef për një diktator që e meritonte ta tërhiqnin zvarr, edhe duke hedhur fjalën që kemi dhe ne stalinistë, domethënë nuk shkon më kjo punë. Me sa duke kishin filluar të frynin erat edhe këtu, po bëheshin. Kishin filluar të flisnin sigurisht në rrethet të ngushta me njerëz më të besuar, jo me këdo mund t'i bëjë këto biseda, vetëm kur t'iknin, kur të shkonin nervat në kupë qellit, siç më shkuan atëherë kur më përjashtuan nga provimi, që u lëriva pastaj edhe unë dhe thash, sa i më thoshte pedagogu më thoshte është partia e punës këtu që nuk të le ty të bësh ç'duash, edhe unë që i thoja deri kur do jeni.
se s'do jeni gjithë jetën. Megjithatë edhe kjo kurajo e tepruar është. Dhe po shiko, nuk është ndonjë trimëri e madhe, sepse kishte filluar të ndjejë dobësia e regjimit. Megjithatë ishin ende pa u shkëputur marrëdhëniet e regjimit me. Dakor. Jo shumë njerëz e merrnin kurajon edhe në atë kohë. Po mirë, jo shumë njerëz e marrin kurajon edhe sot, por nuk është faji kohës, është faji i tyre, kanë mungesë karakteri. Edhe sot kemi njerëz që servelosen qeverisë në nivelet e neveritshme. Që nuk kërcënohen as me burg, as me internim, as me një persekutim tjetër familjar apo fare fisnor. Është edhe çështje karakteri, natyrisht. Lëvizje studentore ju kapën? Në atë kohë, do thuash pse e merriti kurajon që të flisje. Po tani unë isha njeri i vëmendshëm që i përgjoja lajmet. Ramiz Alia i detyruar nga presioni ndërkombëtar, nga që donte të bëjë antar i OSBE-s edhe i disa organizatave të tjera, ishte i detyruar të bënte disa retushime. Për shembull, mos e klasifikonte më kalimin e kufirit si harratisje, po si kalim palishëm të kufirit. Në këtë kuadër, për shembull, ishte vendosur dhe që një njeri që kishte pësuar një dënim me burg apo me internim, quhej i rehabilituar nëse nga mbarimi i dënimit kishin kaluar aq vjet sa kishte zgjatur dënimi. Që ishte një lloj zbutje e luftës klasave, sepse deri në atë kohë njeriu mbeste i damkosur për jetë. Veç në qoftë se vendoste në veri në kongres ta shpallte nga armik hero, mund të ndryshonte biografia. Po patjetër. Në këtë kuadër për shembull, unë llogarita që Mihal Luarasi, i cili kishte bërë një 8 vjet burg për politik, dhe pastaj regjizori i famshëm shumë i shquar i teatrit shqiptar, dhe që pastaj kishte punuar dhe ai Bojaxhi deri në pension, më rezultonte që tamam në vitin 90 kishte kaluar kohën e duhur për të rehabilituar. Pra konsideroj ligjërisht i rehabilituar. Dhe unë shkova te shokët e kursit, ja propozova që ta kërkonim si pedagog, shokët entuziast, shkova te Vanjush Fulgjiu që ishte shef katedrë, në emër të kursit që të vinte, të paraqisnim kërkesën që në vend të Anton Qesarit kishim Mihal Luarasi, pedagog. Po tani Mihal Luarasi kishte qenë regjisori i një ollave të murme, ku Vanjush Fulgjiu kishte qenë aktor dhe ku kishte pësuar një goditje të tmerrshme psikologjike që nuk e rikuperoi dot kurrë. Dhe Vanjushi nuk e pranoi kërkesën. Po ç'ishte më të tmerrshmja kur më bën një lloj gjyqi më vonë, pas gjysmore nga Anton Qesari. Shokët e kursit më braktisën të gjithë dhe thanë që kërkesa nuk ka qenë jona, ka qenë Kastriotit. Mbetjet edhe jotja. Mbeta fajtori i vetëm. Dhe si thua këto gjëra ishin që na bluanin për ditë në atë kohë. Qartë. Një ditë ne vim në shkollë dhe na thonë që nuk keni mësim orën e parë, është anulluar mësimi orës parë, po do futeni të gjithë nëpër klasat e katit parë, jo nëpër studio, se atje kishte banka, kishte tavolina. Dhe do merrni një copë letër dhe do shkruani çfarë mendoni për situatën politike në vend dhe në botë. Pa ndonjë pyetje konkrete. Qartë. Kaq e përgjithshme. Dhe unë pyeta për çfarë duhet ta bëjmë? Dhe thanë i kërkon partia të bëjë një testim të opinionit. Të di mendimin. Dhe unë ulem dhe marr një fletë fletorje, kështu, domethënë 1-2 fletëshe, që bëj 4 faqe me shkrim dore, dhe filloj me rinia shqiptare nuk beson më te socializmi. Edhe fus të tëra çfarë më thoshte mendja. Domethënë se si socializmi frenonte konkurrencën, frenonte lirinë e mendimit. Vetëm nuk thoja në fund copë që duhet të ketë pluralizëm politik, këtë nuk e thoja. Dhe në fund i vë dhe emrin. Mësuesja e anglishtës që i qelloi ti mblidhte te ajo klasë ku ishim ne, më tha, po ti pse e vë emrin? Kërkesa ishte pa emër. I thash zysh, ata që duan ta marrin vesh, kush e ka shkruar e gjen brenda ditës. Po sigurisht. Na marrin nga një fletore, me kaligrafi gjithëve edhe gjen. Çështja nuk është i thash, a e kam thënë unë apo se kam thënë unë atë që kam thënë atje. Ata duhet marrin vesh, se kisha pak më shumë intimitet me këtë mësuese, flisa pak më me kurajo. Ata i thash duhet marrin vesh, sa dha dinë edhe që unë i mendoj këto gjëra. Ajo që nuk din është që unë kam marrë në pikën që do t'i them këto fjalë. Me zë. Se vetëm kjo i trem ata, se nëse ne i mbajmë mendimet i thash brenda kafkës tonë, këta e shtynë edhe 100 vjet. Nuk e kanë problem fare. Ato letra sigurisht ishin studiuar, ishin analizuar, dhe pas një 2 javësh na vjen Leka Shkurti që në atë kohë ishte sekretari i Frontit Demokratik për një bisedë në një sallë që quhej salla e leksioneve, lektoriumi, me studentët e arteve vetëm. Me studentët e arteve, po, ishin rreth 150 vet, besoj. Dhe ai fillon të bëj ato trushpjarjet e zakonshme, frazeologjitë sterile. Socializmi ka ulje ngritet e veta, po ne po shkojmë përpara, po jemi të vetëm, budallallo që të tilla.
Dhe në një moment thot, njëri nga ju ka shkruar që rinia shqiptare nuk beson më te socializmi. Ja, ju jeni vetë rinia dhe dini që kjo nuk është e vërtetë. Mua kjo më dogji se kjo ishte citimi drejt për drejt nga ajo që kishte shkruar. Sigurisht ajo që kishte shkruar ju pra. Kur mbledha po mbaronte, një shok që kisha në krah më thoshte mos bëj provë të flasësh. Nuk na kanë thritur për të folur. Na kanë thritur për të prerë koka. Kush do flasi sot do të pusin kokën. Po i thashun, nuk mund ta pranoj që ky të na bëj për budallë. Të lexoj ato që kam thënë dhe na interpretojnë në të kundërt. Do flaset e pik. Edhe u çova të flisje. Edhe i thash këtij, atë frazën rinia shqiptare nuk beson më te socializmi e kam shkruar unë. Edhe me emër madje. Po, edhe ky reagoi ashtu tha. Dhe i thash mund të argumentoj që është kështu. Tani ne kur na thani thash që të bëjmë ato letrat, na than flisni me sinqeritet se partia do të di se çfarë mendoni juve. Ne u përgjigjemi me sinqeritet, dhe jo që të vini juve me mungesë sinqeritetit na thoni që s'është kështu. Se që është kështu është tashun se e dim të gjithë. Edhe fillova t'i them pastaj që problemi që kam unë thash që kryesor që kam me socializmin është që socializmi eliminon konkurrencën në ekonomi dhe përpasoj edhe në fusha të tjera tjetës. Dhe duke eliminuar konkurrenca, frenohet zhvillimi. Qartë. Dhe ky më thot mua, më jep një shembull. I thashun po ta jap një shembull. Unë kam punuar para se të vija në shkollë. Dhe aty ku kam punuar unë ditët e para, duke qenë i ri në mosh, i fuqishëm fizikisht, ato që quhej norma e mbaroja për 2 orë, përpara se të fillonte pushimi, unë kisha mbaruar normën. Shokët e tjerë punonin më ngadalë, e ulën edhe më thonin që më reshtruar, se nuk do fitosh ndonjë gjë. Mund ta bësh gjatë gjithë ditës. Ajo që do të ndodh është që pas një muaji që ka realizuar normën dhe këtë e kaluar do rritet norma. Rroka do kelet po ajo. Dhe kjo e thashun çfarë bënte që na frenonte, ne rrinim pjesën më të madhe të kohës kot. Në qoftë se i thash ne dyfishonim volumin e punës dhe socializmi na kompensonte me 20%, jo me 200% rritje rroge. Po me 20% i thash ku ishte humbja? Doni shembull tjetër i thash. Njerëzit kur shkojnë me ble makarona në dyqan, pyesin a janë të Elbasanit apo janë të Vlorës. Të dyja kanë çmimin 55 lekë të vjetrat asaj kohe. Të Vlorës janë me vezë, kanë shije më të mirë, ato të Elbasanit janë të merr, janë të pangrëndshme. Çfarë ndodhi thash? Vlora ka një kuotë X ton për të prodhuar, Elbasani ka një kuotë, popullata ka kërkesë për të konsumuar. Të dyja nuk dyshon asgjë. Nëse Vlora do ketë drejtë thash ta bëj çmimin 60 lekë. Dhe t'i japi 5 lekë më shumë punëtorëve që punojnë atje. Elbasani do të detyrohet uli çmimin, se s'do ketë as kuota prodhimi, Vlora do prodhoj më shumë, do shes më shumë. Këta të Elbasanit o do t'i bëjnë më të mira makaronat, o do rrin pa bukë. Do mbeten pa gjë. Dhe ai më thotë mua shiko, dakord mirë, drejt diskuton ti, duket që ke nocione ekonomike, po ti harron një gjë shumë të rëndësishme që ka socializmi që e motivon për të shkuar përpara. Dhe unë i them çfarë? Më thotë ka emulacionin socialist. Pati një lloj reagimi kështu në auditor, edhe me siguri pritën që unë të ulesha, ta mbaroj aty. Unë prita që vendosi pak qetësia se ka që kishte mësuar në shkollë që nuk duhet të flasësh kur ka reagime se nuk dëgjohesh. Edhe e filloi këtij, edhe i them i shkuan një herë Mark Twainit, qetësi absolute, na doli Mark Twaini këtu. Një përfaqësi bashkëqytetarësh. Dhe i thanë që ti je njeriu më i famshëm i këtij qyteti, ti na ke bërë nderin më të madh sepse na ke bërë të famshëm jo vetëm në Amerikë, por edhe në gjithë botën. Dhe në shenjë respekti dhe mirënjohje, ne kemi mbledhur para dhe do të ndërtojmë statujën tënde, do ta vëmë në mes të qytetit. Sa keni mbledhur i thot Mark Twaini? Kemi mbledhur $10,000. Në atë kohë një shifër fantastike që ishte $1 milion të sotshëm. Dhe i thot Mark Twain, po mirë, nga unë çfarë doni? Aty duam i thot vetëm 3 pas dite gjatë një muaji kur ti je i lirë të pozosh për skulptorin. I cili do bëj skulpturën që ta vendosim atje, ta derdhim me bronzë. Dhe Mark Twain i thash, e di se u përgjigj. Tha, ka shkurti. I thash, më jepni gjysmën e atyre parave mua dhe do vi të rri vetë këtë vendi statujës. Nuk ka nevojë të bëni statujën. Edhe kjo pati një shumë hilaritet atje dhe komente të forta, por ama më siguroi që një vit më vonë unë ta merrja 10 ekonominë politike pa mësuar fare, sepse pedagogi i ekonomisë politike që ishte prezent, Dash Giovanni, më tha mas mbledhjes të çon kishe koncept të qarta shumë ti, mos hajde fare leksion. Ke të marr. E ke marr ti, 10 e ke vit. Në vit 2 kishim ekonomi politike. E po mirë, shumë mirë. Pati të mirë në vetë edhe kjo. Dhe kështu erdhi gradualisht momenti tek e famshme lëvizje studentëve. Unë të shtunën kur ka qenë demonstrata e parë, kam qenë duke biseduar me një shok që ishte konviktor, po ishim larg konvikteve. Kemi dëgjuar një si eho të largët
Dhe ai bile tha mos është demonstratë, unë i thash, demonstratë, thash, janë me siguri ushtarë që lirohen se ishte 10 orë dhe vinin ushtarët me makina, me kamion që mbaronin shërbimin edhe brohoristin nga entuziazmi që ktheheshin në Tiranë. Të nesërmen prapë nuk e dija gjë. Nuk e dija që kishte demonstratë edhe të dielën në mëngjes, se s'kisha nga ta merr vesh, celular jo, lajme jo. Në drek pastaj kam takuar një shok të shkollës që ishte i llangosur me balt. Edhe unë filloj ta shpotisti, them, po ti ç'bën kështu më, vetë më. Ku ishe? Ku ishe? Po ti më thonë, pse bën sikur se di. Po s'di gjë, më thotë, çfarë duhet di unë? Çfarë ke filluar punë bujqësi? Ik më tha mua ishte nga Progradeci, djali i shkëlqyer. Më tha, atje po bëhet nami, tha. Ku më po bëhet nami? Dhe më thotë, qytet studenti ka pas demonstratë mbrëm, ka pas demonstratë sot. Ndajem me këtë, me vrap qytet studenti. Shkoj atje, gjej një atmosferë të jashtëzakonshme. Shumë të elektrizuar. Njerëzit që i flisin gjithë panjorëve. Një e folur me shumë dashamirësi, gati me dashuri me gjithë secilin. Ndjehin në ajër nevoja e njerëzve për të komunikuar dhe për të qenë afër njëri tjetrit, por dhe për të siguruar tjetrin që janë me ty. Po. Edhe më intrigoi shumë, jashtëzakonisht shumë ajo atmosferë. Dhe aty mora vesh që lajmi ishte përhapur që në ora 7 do jemi në sheshin Skënderbej. Edhe shkjo fotografi, do të thënë data 9 dhjetor. Ora 7 e mbrëmjes. Ne ka qenë Shatrivani atje në mes të sheshit Skënderbej, edhe ne dolëm atje me idenë që dikush do na jepte sinjal që do fillonte demonstrata. Dhe unë thashë dua një kujtim edhe do ta bëj këtë fotografi me dy gishta lart. Demonstrat nuk pati, sepse pati 2-3 tentativa për ta filluar, me sa duket mungonte guximi ke shumica atyre që ishin në shesh. Nuk u bë gati. Pati ca krehje policore të mira, njëra nga që mund të kishte përfshirë shpotova, sepse u hoqa sikur isha rastësisht i përfshirë nga turma. Dhe nga ky moment pastaj e dija që nuk mund të kishte më shkollë. Dhe të nesërmen në mëngjes, të hënën kam shkuar në shkollë për të bindur shokët që duhet shkojmë qytet studentit të gjithë, se nuk ka më kuptim kjo histori. Dhe kemi filluar grevën. Madje kam shkuar dhe në inxhinieri elektrike, nga që kisha shok të shkollës mesme që mund të shërbeni si persona kontakti aty. Shkova dhe në inxhinierin elektrike për t'i nxitur. Dhe erdhi natyrshëm pastaj mbas 2 ditësh protest, mbledhja në godinën 13, që prapë nuk do ta harroj se janë situata që nuk përsëriten më. Ndoshta është edhe fat. Kujtoj se sa naiv kemi qenë. Se si erdhi operatori Aleksandr Kasneci dhe operatori i zërit Gzim Senolli nga Kino Studio për të regjistruar një kinoditar. Edhe ne që ishim me maninë të terrorizuar nga sigurimi i shtetit, a thua se çdo na bënte më mbasi kishin folur sigurimi i shtetit. Megjithatë frika ishte. Po s'kishte më kuptim, sepse ajo ishte një gjë që po ndodhte publikisht. Ne ishim 45 veta atje, ishim nga 3 veta për çdo fakultet. Po sigurisht. Artet ishin 45 veta, nuk ruhet sekreti me 45 veta. Ne kemi bërë gabim që nuk i kemi lënë të xhirohet ajo kronik normalisht, vetëm ka xhiruar Aleksandr Kasneci imazhet, por nuk është marrë audio. Po me çam interesuar më vonë kur kam punuar këtu në studio, edhe ato imazhe nuk ekzistojnë më. Janë azhisuar. Është ardhur keq në gjuna në fakt. Janë azhisuar. Ajo ishte një mbledhje shumë inkandeshente që mund të degjeronte nga çasti në çast. Po ka pasur disa njerëz që kanë mbajtur balancën. I pari për cilëve që më vjen ndërmend është Tefalin Malshyti, student në atë kohë. Djalë jashtëzakonisht i pjekur, jashtëzakonisht i qetë, që e ka drejtuar mbledhjen në mënyrë perfekte. Ka ditur të ruaj ekuilibrin. Kujtoj për mirë si njerëz që kanë folur gjëra racionale të mençura nga studentët, kujtoj Arben Likën, pastaj nga pedagogët kujtoj që ka qenë Arben Demeti, Arben Imami, Arben Meçe, dhe sigurisht që ka qenë një përvojë shumë elektrizuese. Më vjen keq që nuk kam qenë atë takimin me Ramiz Alin, e humba rastin që të takoja diktatorin e fundit shqiptar, sepse mbaja mjekër. Dhe me qenë se mbaja mjekër. Nuk të lejuan? Jo, nuk më lejuan. Më tha Azem Ajdari që ti nuk mund të vish me mjekër, tha atje, se duhet të ish i rruar. Dhe unë i thash, Azem, unë për këtë mjekrën jam këtu. Nëse heq mjekrën, ç'kuptim ka? Kuptimin simbolik të fjalës. Nuk e heq mjekrën. Dhe nuk kam ndonjë qejf të vi, thash edhe. Duke se është edhe video, duke se e keni edhe videon, kam një kujtim nga i po e vit, po 3 muaj më përpara. Ndërkohë ne mund ta shfaqim videon. Ramiz Alia kishte propozuar një ligj që nëse ai e propozonte sigurisht miratohej, se parlamenti ishte kukull. Bëhet fjalë pikërisht për këtë video. Ndoshta do ishte më vend ta dëgjonin pak përpara se ta komentonin. Po patjetër.
ligji i elektoral, domethënë që parashikon si subjektet pavarur gjitha organizatat shoqërore, organizatat e tjera të masave, që janë krijuar se që mund krijon në tartën, është padyshim një hapëri drejt demokracisë, sepse që ta themi trosh, më mirë janë dy kokë se sa një kokë. Por nëse janë dy kokë me të njëjtat mendime, nuk ka asnjë ndryshim për mendimin tim. Pastaj ju thoni që këto subjekte pavarur të profesojnë interesat e shtresës të cilët ato profesojnë, interesat të cilët kanë marrë përsipër të mbrojnë. Unë jam student, po jam edhe antar i organizatës Rinis, i Frontit Demokratik. Rinis u bëra kur mbusha 14 vjeç, i Frontit kur mbusha 18 vjeç, po kështu i Bashkimit Profesional kur jam. E kuptoj. Jemi të bashkuar, Po e tha ky këtë. Dakor. Të tha që të them këtë mendimin tim. Të flites për ligjin e ri elektoral. Nuk e di se e kuptojnë të tjerët, po unë e kuptoj që pluralizmi i mendimit do të thotë që të kesh një mendim të kundërt, ta debatosh, ta shtrosh në turresën e debatit, edhe atëherë masa të zgjedhë se cili është mendimi më i lirë dhe mendimi më me vlerë. Atëherë nëse do të ketë pluralizëm mendimi, nëse është i lejuar pluralizmi i mendimit, pra respektojmë të drejtat e njeriut, të drejtën e fjalës, të shtypit, të mbledhjes, të organizimit dhe demonstrimit publik, atëherë nuk ka se pse të mos ketë organizata që të mbrojnë këto mendime. Sepse unë atë mendim që kam duhet ta shpreh diku, derisa më lejohet e drejtë organizimit, do ta bëj një organizat. Nuk flas për vete këtu, kuptohet. Atëherë detyrimisht lind mendimi që të flasin për këto demokraci, për të drejtat e njeriut, që të cilët janë të shpatura me ligj 200 vjet më përpara. Atëherë do të ketë organizata që të mbrojnë faktikisht të drejtat, këto mendime të lira. Këtu pikërisht po flitet në shtator të vitit 90 kishte nxjerrë një ligj sipas të cilit organizatat e masave, ato që deri dje quheshin me mburrje rripa transmisionit të partisë, për ingranazhet të sistemit, do të kandidonin në zgjedhje si subjekte të pavarura, që ishte një absurditet. Ishte një tentativë për të hedhur hi syve komunitetit ndërkombëtar, po dhe opinionit të brendshëm. Dhe Fiqërisë e Dia për Televizionin shqiptar erdhi për të marrë opinione nga studentë pedagog dhe bëri 2 bloqe intervistash me studentë pedagog të artit figurativ në atelier, kurse me ne të regjisë dhe të aktrimit e bëri në Shatrivanin, që kishte sheshin në Tereza. Dhe kam folur i fundit, madje e kam kapur për krau se ai po largoi se mendoi që ja realizoi planin, se mori 3 intervista brenda 3 jashtë. Sepse doja me insistim t'i thoja që nuk mund të ketë pluralizëm mendimi, se ishte mbushur media në atë kohë, ajo media që ishte media zyrtare, me këtë zbulimin e madh të Ramizalisë, që pluralizëm mendimi, pra mendo ti si të duash, po vepro si të them unë. Nuk kishte më kuptim ta pranonim këtë demagogji idiote, që neve mund të mendonim si të donim, por nuk mund të shprehnim mendimet tona, dhe duhet ishim po në gjitha të organizata. Pra unë që isha mashkull i asaj moshe 21 vjeç atje, duhet isha antari i Bashkimit Rinis Punës Shqipërisë, antari i Frontit Demokratik dhe antar i Bashkimit Profesional që kisha filluar që në moshën 19 vjeç të isha. Që po të isha femër, duhet isha antari i Bashkimit Grave. Po, Bashkimit Grave. E cila nga këto organizata më përfaqësonte mua dhe unë cilën përfaqësoja nga këto të katra? Asnjëra. Qartë. Dhe kjo është ideja që i kam thënë deri në fund atij që pa pluralizëm partijak nuk ka demokraci. Në mbarim, njëri nga shokët e shkollës mesme, kishte qenë dëshmitar aty, unë s'e di, më fut krahun dhe më tërheq veç mas të tjerëve, më largon nga grupi, se kishte mbledhur siç mbledheshin atëherë kurreshtar plot, nga që kishte ardhur një kamerë. Dhe më thot, e di se ç'ka thënë? I thash, po, e di. Dhe nuk e frikë? O tani, thash. Ata e din shumë mirë se çfarë mendojmë ne, duhet vetëm ta themi me zë. Çfarë do mëgjejmë asgjë s'do mëgjejmë. Kështu ti mendon që sa, kisha drejt. Nuk është se ishta as trimi, as heroi, po duhej folur se po mos flitej, ndoshta nuk do kishte ndodhur asgjë. Shiko, ka një spekullim sot, që është tamam spekullim sepse nuk mund të rikthehesh mbrapsht në histori 27 vjet. Që ka një pjesë njerëzish që thonë që asgjë s'ka bërë lëvizja studentëve. Do kishte ndodhur vetë ndryshimi. Ka një pjesë tjetër që thotë që gjithçka ka qenë e kurdisur. Po mirë, atëherë unë dështoj gjithë këtyre njerëzve kundër pyetjen. Pse interesonte Ramizalis që ta hapte lojën e ndarjes pushtetit, qoftë edhe me një tjetër, qoftë edhe me Berishën apo me Pashkun apo me kur pas ka qenë kaq demokrat, pse nuk e bëri 5 vjet me radhë Ramizalia? Shtrohet pyetja tjetër, nëse nuk do ta bënte, kishte shanse të mbijetonte? Unë them që po. Nëse nuk do kishte reagim popullor, padyshim që do mbijetonte Ramizalia. Ja ku e kemi Korenë e Veriut. Ja ku e kemi Kubën, që ndonse pak më liberale se sa Korea e Veriut, nuk është akoma vend demokratik. Atëherë çfarë garancish kemi ne që nëse nuk do kishte pasur reagim, nuk po them do të kishte ardhur vetë kjo. Po. As vetëm të shokëve të mi, unë po them të gjithë popullit shqiptar. Po mos kishte filluar
ajo revolt e brendshme që fillonte të përkthejnë veprime konkrete, qoftë edhe një sabotim, qoftë edhe një vjedhje, qoftë edhe një vjedhje për bukën e gojës, se njerëzit nuk më e pranonin më atë racion, që ishte si racion burgu. Çfarë garanci kemi ne që Ramiz Alia nuk do kishte qenë sot si liderët e Koresë së Veriut? Komuniteti ndërkombëtar kishte mbyllur kapitullin me Shqipërinë. Radiot e huaja nuk transmetonin, vetëm zëri i Amerikës kishte mbetur. Ne shikonim çdo ditë lajmet e televizioneve italiane, madje të dy edicionet, edhe të kanalit parë dhe kanalit dytë, edhe të drekës edhe të mbrëmjes. Kur nuk thuaj një fjalë për Shqipërinë. Kush ishte i ndjeshëm ndaj Shqipërisë? Kur? Ç'na bënte vetë mendonim se pas ka qenë Ramizi shumë i dëshiruar për të bërë ndryshime? Cili njeri që ka pushtet absolut dëshiron ta japi ta ndaj me dëshirë? Askush. Në këtë sens nuk duhet vlerësohen përpjekjet e studentëve, aq sa kanë qenë. Po, patjetër. Nuk duhet vlerësohen përpjekjet e atyre njerëzve që kanë dalë në demonstratën e heshtur të 28 janarit, që kanë dalë në demonstratën në Kavaj, në Shkodër, qoftë edhe në revoltën e tifozëve të klubit që quhen atkoh naftëtari, që u rebeluan ndaj klubit Dinamo që konsideroi me të drejtë klubi i Ministrisë së Brendshme në një ndeshje të manipuluar, që Dinamo e fitoi për të qëndruar në kategorinë superiore. Edhe ata njerëz kanë meritën e tyre. Siç po të heqësh sot meritën Kadares apo shumë shkrimtarëve të tjerë që na stërvitën. Na stërvitën pa bujë dhe pa zhurmë, na mësuan që të dashurojmë jashtë kornizave të formatit dashuri dhe ferro beton që propagandonte Drejtori Agolli. Dhe që na mësuan që ta duam të bukurën edhe të kemi kundërshti për këtë zymti të socializmit. Se ka qenë tmerrsisht i zymt ai 5 vjeçari Ramiz Alis. Ishin bërë njerëzit si ndërtesat, ishin bërë gri. Është vërtet. Megjithatë, ju në këtë periudhë të këtyre ndryshimeve shumë të vështirë për Shqipërinë, vazhdoni të ishit student. Po. Gjërat po shkonin ashtu si po shkonin, u desh që të ndërprisni shkollën, të largoheshit, apo vazhduat normal? Shkolla u ndërpre pas rrëzimit të shtatores Enver Hoxhës. Ministria e Arsimit, ish ministri Kastriot Çipi, atëherë mori vendim të mbylleshin. Po. Të gjitha shkollat. Ndërkohë ju ishit në vitin? Ne ishim në vit dytë. Por në rastin ton ndërhyn stafi pedagogjik dhe ja shpjegoi ministrit që shkolla jon nuk bëhet dot me korrespondencë. Nuk bëhet dot që këta njerëz të rrinë në shtëpi dhe të vinë të japin provime. Qershor të japin provime se duhet të punojnë, duhet të bëjnë prova. Patjetër. Dhe shkolla jon bëri një përjashtim. Pra ne u lejuam të vazhdojmë shkollën. Kështu që sigurisht shkolla e ndjeu tronditjen e sistemit. E mira e vetme që patëm në atë kohë ishte që u hap fondi rezervat i bibliotekës. Ne tashmë lejoheshim të lexonim gjithë literaturën. Edhe materiale që ndoshta s'do kishit kaluar dot në përdoruar. Koleksione revistash, libra, më aq sa mund të kuptonin të lexonin gjuhë huaj atëherë. Unë kuptoja më mirë italishtën për shkak të televizionit se sa anglishtën. Në atë kohë dhe përkthime e para bili kanë bërë nga italishtja. Kurse nga ana tjetër mungesa e kërkesës llogarisë, mungesa e stimulit për pedagogët me ato paga që ishin qesharake, bëheshin qesharake për ditë me inflacionin. Nuk ndihmonte. Nuk ndihmonte dhe pedagogët filluan ta ulin në kërkesën e llogarisë ndaj vetes dhe ndaj studentit, dhe shkolla filloi të dëmtojë fatkeqësisht, mendoj unë, në mënyrë të pariparueshme. Qartë. Të parikthyer. Unë mendoj që kam bërë një vit e gjysmë shkollë të fortë ruse në metodologji, Ale Stanislavski, por shkollë serioze. Pedagogët tanë kanë qenë tepër të rrept. Ne kishim marrëdhënie shumë të mira, për shembull Arbeni Mami ka qenë një pedagog që me cilin direkt bëra leksione jashtë programit në vitin e dytë dhe vetëm pak orë mësimi në vit 4, po e konsideroj një nga pedagogët që më kanë ndikuar më shumë. Qoftë atë Bon Budina që kishin prapë marrëdhënie, siç e thash, shumë shoqërore, ishin të rrept në mësim. Në studio ata ishin autoritar. Vërtet komunikimi i tyre ishte sportiv. Drita Pelingu. Drita Pelingu ka qenë gjithashtu një përvojë e jashtëzakonshme e imja. Kemi punuar Goldonin. E kujtoj këtë ngjarje, nuk mund ta harroj sepse në kohën që kemi filluar punë, unë vazhdoja ta kisha atë simptomën që më kishte diagnostikuar Xhanvize Keko që është fëmijë, që flisja shpejt. Dhe Drita Pelingu nuk e pëlqente këtë, sikur nuk mund ta pëlqente, s'kishte se si. Ndërkohë unë edhe duke e ndier këtë kompleks kisha qëndruar pak i ftohtë me lëndët e formimit si aktor, dhe isha përqendruar te regjia dhe i thosha vetes që unë s'do bëhem aktor, punë e madhe se s'po shkëlqejnë lëndën e mjeshtrisë aktorit. Dhe kur vjen Drita Pelingu t'japi mësim te ne,
na thotë që ti do bësh rolin e ripafratës. Unë i thash ripafratën? Po jo, më jep atë Fabricon i thash që ka vetëm 2 skena, 6 batuta gjithsej, le ta bëj Ervin Çuli, thash se është gjunaf se duhet marrë notën, ai ishte student për aktor. Edhe ai duhet bëj një rol të plot, i thash. Mi po drita është jashtëzakonisht e ndershme në punë. Dhe më thotë, shiko vogli, unë po punoj me kursin e regjisë. Duhet të dilni ju në role kryesore. Ky që është për dramë, po të doj të pranoj këtë rolin e vogël, po të doj tiket e kursi vet. Do se kishte njësi familjare edhe me teatrin e Ervinit, me Periklion. Dhe unë i thamë zysh, po unë nuk jam aktor dhe do të prish shfaqjen. Vogli, qëllimi im nuk është të kem sukses. Me shfaqjen le të dështoj unë. Qëllimi im është të dilni ju mirë. Dhe të dilni ju mirë do të thotë që ju të shkoni një shkallë më lart se sa keni qenë në provimin paraardhës. Nëse arri këtë, unë jam i lumtur. E kam arritur qëllimin. Të paritshme, figura e Drita Pelinku. Unë isha i kisha, shumë problematik. Drita Pelinku pas janë 2 javësh i thotë Ervin Çulit që nëse e thot prap që ta bëjmë atë ndrimin e roleve, mos e kundërshtojmë. Ndërkohë unë humbas. U lodh me sa duket. Humbas timat në maj të vitit 92. Dhe Drita Pelinku erdhi në ngushëllim. Edhe po më thoshte që do ta kesh shumë vështirë, po rrit sa kohë në shtëpi, qetëso dhe pastaj hajde. Dhe unë i them zysh, nesër nuk vi dot në prova se është varrimi. Por një ditë më pas? Por radhën tjetër do jem në prova. Jo vogli tha qetëso, jo, kam dhe unë nevojë tash që të largohem. Dhe përkoj me fillimin e sezonit, i mat ka vdekur në maj, pastaj ne morëm atë që quhet sezoni, që bënim 2 javë provat pa ndërprera, vetëm për këtë shfaqje. Kam punuar pa e ditur këtë që Drita Pelinku i kishte thënë Ervin Çulit që ta ndrojmë rolin se ky nuk e bën dot. Kam punuar shumë fort 2 javë të tëra dhe Drita në fund ishte e kënaqur nga performanca ime. Që ju arritët t'ia dolët. Që të kuptohemi, po bëra atë që kërkonte Drita, pra eca një shkallë më lart. Gjatë gjithë bisedës që unë kam bërë me ju, kam vërejtur se gjithmonë keni pasur ndjenjën e kundërshtisë për brenda. Vazhdoni të jeni po ideali që keni qenë atëherë, edhe tani. Patricia më ka revoltuar gjithmonë dhe brenda mundësive të mia e kam kundërshtuar. Natyrisht pa u bërë hero. Nuk kam dashur asnjëherë të bëhem hero. S'kam dashur që t'jap jetën për asnjë kauzë, as për lirinë. Por gjithmonë kam menduar që nëse flasim, nëse e kundërshtojmë, nëse e debatojmë, ka mundësi që të gjejmë një zgjidhje. Zgjidhja nuk është gjithmonë pushka, nuk është gjithmonë bomba molotov apo përplasjet fizike, po apo gjoksi në grykën e topit. Të paktën jetojmë në një shekull tjetër, që nuk ne i kërkon këto sakrifica, por debati është e pamundur të shmanget. Qartë. Në rastin e teatrit kombëtar, unë do doja një formulë të ngjashme me atë të klubit të futbollit Barcelona, e cila ka 200.000 anëtar. Nuk janë gjithë ata që shkojnë në stadium, janë gjithë njerëzit që duan atë klub dhe pagojnë ekuitizacion. Dhe unë do doja që për teatrin kombëtar të ekzistonte ky opsion. Çdo njeri që dëshiron të kontribuojë, të jap fjalën e vet dhe 1000 lekë, po themi, të reja në vit për teatrin kombëtar, të kishte një kartë antarësie dhe për çdo vendim të rëndësishëm në lidhje me teatrin kombëtar, ai njeri të pyetej përmes votës, jo të pyetej kështu me qartë. Këto konsultime të gjasme që bëhen, që kemi vënë informacion online, Google Document edhe hidhja të shënimet. Me vota, për të mos e zgjatur shumë, në momentin që si shumë kjo post-diktaturë, në fakt u bën shumë. Në momentin që ne kemi hapur dosjet, në momentin që ne nuk kemi rikthyer pronën tek Zoti. Në momentin që ne nuk kemi gjykuar asnjë njeri për krime kundër njerëzimit në atë sistem, ne nuk kemi akoma demokraci, ne jemi në post-diktaturë. Dhe demokracia në Shqipëri do të fillojë pasi të jenë plotësuar këto 3 kushte, dhe pasi njerëzit të mësojnë të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, si këmbësorët, si shoferët. Atëherë do fillojnë të mendojnë që po vjen demokracia në Shqipëri. Një pyetje të fundit. Ka një ëndër zoti Çipi të cilën do ta bëj realitet, që e ka mbajtur ndoshta për shumë vite. Përpos kësaj Shqipërie që ndron. Po ndoshta është për shumë se një. Janë shumë. Njërën që e dashuron më shumë. Kam ndruar gjithë jetën. Njërën që e dashuron më shumë. Ajo që më mbetet, nëse do rri në këtë Shqipëri jo normale, se nuk e dia do të rri. Po që gjithsesi e duam shumë edhe këtë Shqipërinë kështu. Padyshim që e duam. Mbase ëndra ime sirtar ka mbetur një teatër që nuk kontrollohet nga politika, ku unë mund të punoj në mënyrë të pavarur. I pa trembur se do ndrohet qeveria dhe do ketë o bllokim finance o ndryshim stafi,
ndryshim drejtori. Ndryshim drejtori. Një teatr që administrohet nga artist, me një OJF, me një organizat, ku drejtuesit zgjidhen në mënyrë periodike, ndrohen, Patjetër. pa vojtje, pa dhimbje. Askush nuk është i përjetshëm në një pozicion. Ndoshta kjo më ka mbetur të ndrojë në Shqipëri, sepse për shumë gjëra të tjera nuk ndrojnë më tash, sepse e di që nuk kam kohë. Nuk kam për t'i parë të realizohen. Qartë. Për shumë pronat e familjes kam frikë se nuk do t'i marr. Ashtu si shumë shqiptarë të tjerë, për fat keq. Megjithatë, të falenderoj shumë që pranove ftesën të vjen në këtë studio. Ishte kënaqësi. Edhe për mua ishte kënaqësi, shpresoj që për publikun të jetë gjithashtu kënaqësi biseda. Të nderuar miq, kemi mbritur këtu në fund bisedës edhe për këtë fundjavë. Ju falenderoj të gjithëve që qëndruat me ne. Do të ritakohemi sërish fundjavën tjetër. Deri atëherë, kaloni bukur.